Radio Televizioni Ora News. Juron gëzuar festat. Gëzuar. Gëzuar parlamentin. 24 orë, jo 48 orë live non-stop. Të po bëhet parlament, po bëhet namë. Unë abita kur i pash figurët aty. Jo, po si shtas njëri kështu, kështu e bukra. Po mua po më vjen shumë, se unë kam ndjekur gjithë natën. Ashtu, e? E ke ndjekur, e? Po. Se gënjen njërë. Sipse gënjen. E mirë, qa të themë unë të ashtë ja? Më thuaj ti që pas ke ndjekur. Pak më parë. Po pak më parë unë kam qenë rrugës. Në orën 5 të mëngjesit atëherë, kush doli të fliste? Ah. Ka qenë shkëlqimcani. Po 5 pancerek. Po nuk e mbaj mend tani, se ti mbaj mend. Ka qenë atë mbas shkëlqimcanit, më duket se ka qenë deputeti PD-s ky, që ishte i Dibrës. Shrefedin Sheu, po. Ha. A shikoni se? E dëgjoj ka qenë kjo muhabeti Shrefedin Sheu, duke ka parë ka prezantuar zoti Meta për të folur. Se kam një telefon. Ishte në mëngjes, ishte. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si keni gjithë sot? Mirë, ja. Ja, pa gjumë parlament. Ore, kam shumë volum në kufje, unë nam duket nga veshët mua. Bëj veshët. Si duket je pa gjumë? E gjumë, pa gjumë. Mand ki kanë flet top, jam kënaq. Allah ta bëj. Mi kanë marrë ndra tek qija deputetët. Si u gdhive ti, nona? Kemi gjithë natën. Mhm. Sepse jemi popull. Mhm. Prekemi faktikisht çdo anë. Dhe po një gjojmë edhe po shohim atë të sarë parlamenti për turp të Zotit Bosh. Në qoftë të se këto e kam vendosur dhe është 100% që e kam vendosur atë dhe bugjeti, sepse vajza ime ka një biznes të vogël dhe njëra ka një biznes të madhë, dhe sido që tjetë preke në shdo loj gjeja. Por inja dhe po mendojnja që në orën 4 mjesit të rinë gju. Tre kokra ishi në parlament. Shiko të ashtë në qarë, sa shqetsojnë për popullin, asë një qik nuk shqetsojnë për popullin, ate që e kanë sen, e kanë vendosur, e kanë vullosur, dhe këto potallën me popullin, unë vërte sot jam 60 vjeqet keqe nona, dhe akoma s'kam arrit të marim pension kur të dali letra pensionet, po jemi në një kriz të papar. Në qoftë se këto, po bëjnë këshu si duan, e qa thuan bëjnë, mua më vjen shumë keqë, se këj popull po masakroj në shdo loj gjeje. Ta që një gjoni nonë se i një fëmite mi. Sot për sot me këtë kohë që jemi, ju rujtë zotë ju që një të rinjë, edhe fëmite tanë ku do qofshin bi nonash, sepse është një gjendje kritike. Do thusht i pse nana, fol me këte, po po i një gjithë natër me birë, po i një gjithë natër dhe po shof një neglijenëse që sala është boshë. Edhe thonë me mëngjes. Ku ti thu me mëngjes, ti më kam gjithë natën që po ju bëni. Sapo edhe un para se të largohesh nga shtëpia, po. Kam dëgjuar duke thënë mirëmëngjes zoti kryetare kështu me radhë. Po gjithsesi kam përshtypjen se është pak çështje delikate. Është shumë delikate dhe shumë e rrezikshme për popullin. E di çfarë, së pari kam përshtypjen se erdhën pak shpejt, erdhi buxheti pak shpejt. Domethënë nuk dua që të akuzoj njerëz sepse sinqerisht kanë marrë përsipër të bëjnë gjëra shumë të mëdha, edhe nuk duhet të flasim përpara se neve na flet këtu përpara kësaj, e kupton? Dhe ky është problemi, por problemi është ky për mendimin tim. Ishte një buxhet që erdhi i papritur, për shkak se punën e filluan shumë vonë, domethënë shtator, tetor, po themi se. Po e di çfarë do të them. E çfarë është e vërtetë është që nuk kam para. Dhe që nuk kam para është sepse është abuzuar me paran. Çfarë është e vërteta? Sipas lajmeve, edhe tash si do të bëjnë këta të gjejnë para? Tash dëgjoj. Na thanë shumë qartë pra që është buxhet për larjen e borxheve. Po pra. Pra do t'i japin lek biznesit, që i kanë për të vëshët e kujtiu më rallë, do t'i japin lek atyre firmave që s'ka mbaruar rrugët, dhe në një mënyrë apo një tjetër, kjo është një rritje ekonomike, do më thëmë, ndimon, është sikur entelës t'i japësh lekë që ke borxh, normal që nxjerr nga situata, apo jo? Do t'mi japin që t'ata i shka borxh, do na kthej në kohën e biçikletës dhe të gomarve këtu në bulevard. Po, tash i shëndetit s'është çike keqë, ëh. Folim. Të jemi me biçikletësh goxha bukur, se s'do kemi as aksidente, as gjë. Tani për gomarin e diskutojmë, po për biçikletën është mirë. Mani dëgjoni këtu. Mani këtë temë sot se kjo është shumë e rrezikshme. Po kjo do jetë s'ke kushton. Kemi në lidhjen e parë direkte dhe gjatë kohës me telefonata apo ju na morët shumë shpejt nëse apo thoshë mirëmëngjes në kohën që na. Okej, mirë, faleminderit. Do kemi kohë vazhdimsi, ndoshta regjia nga e gjen mundsinë në një cep të ekranit për gjithë ata të cilët janë pasur nuar për parlament të ndjekin her pas here. Ja, se s'u mrivet mu. Ha, me tona. Aha. Unë kanë ato rogën e marin ato, ne jemi ala pa rogë. Ke shumë të drejt, zanë. Një për këtë kam përshtypjen se do të merret me shoqata e pensionistëve që ta ndihmojnë për shkak të pensionit që nuk e merr. Kam përshtypjen.
Kështu që duhet të kontaktosh me ta. Faleminderit Eno, ndërkohë që na solli telefonatën e parë, ndërkohë që neve do të vazhdojmë transmetimin tonë drejt për drejt, në fakt sot se pa dashje Edela e prezantoi se çfarë ndodh po. Meqense zonja tha mbani atë temë, ne kemi në lidhjen e parë direkte me kolegun ton Genci Angjellari, do të marrim opinionin e gjithë qytetarëve për projekt buxhetin edhe paketën fiskale që po diskutohet në Prag Festash, çfarë opinionesh ka? Por kjo është edhe tema e hapur për të gjithë ata që duan të telefonojnë edhe të japin opinionin e tyre, siç bëri zonja pak më parë. Unë mendoj se ndoshta do të ishte shumë e këndshme që të njoftoheshim shumë shpejt me titujt e gazetave sot, për gjithë njerëzit që janë zgjuar faktikisht, se janë shumë kurioz, nuk e di nëse ne do të bënim një ndryshim të vogël skaletë për sot. Besoj në njëtën situatë do të jemi, po kam përshtypjen se duhen parë pak se çfarë shkruhet në brendësi Entela, sepse ashtu sikur edhe televizionet edhe media shkruar patjetër që ka dalë goxha me vonesë për efekt se ka munduar të kap sa më shumë deklarata të bëra në parlament. Gjithsesi është një parlament goxha i nxehtë, në unë mendoj se një pjesë e klasës tonë politike gjendet përballë një presioni jashtëzakonisht shumë të madh, që është në fakt siç janë të gjitha çështet penale që po çohen pra drejt prokurorisë apo edhe në gjykata, që besoj se kjo në një mënyrë apo një tjetër do të nxisë që ky buxhet të kalojë me lehtësi. Se nëse e shikojmë në fakt. Ti e masonia, fol pak se ti je teori konspirative. Unë nuk do të flas fare se jam lodhur nga dihet deri sot që po flas për këtë, po kemi harruar që jemi në vigjilje. Jam vigjilje tek Krishtlindje. Po, në dark. Dhe kështu kemi vigjiljen sot dhe ne do të flasim për Krishtlindjet, mesazhin që përcjellin Krishtlindjet dhe do të kemi të ftuar në studio pastorin e harrova emrin. Tani emri sa vjen po, është pastor. Pano e kam di emrin, emrin e harrova tani, sa të bëjmë gjësi me buxhetin sa më stresove, gjykata, buxheti, vjedhin. Të na tregoj pak se si janë Krishtlindjet, se si duhet vinë, se çfarë signifikative kanë e kështu me radhë. Mirëmëngjes telefonata. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Mister Edson. Dëgjova një zonjë aty që po fliste për buxheti. Po më bëri shumë përshtypje. Sa ajo zonja ta marri thjesht si familja. Në familje kur s'ke e ke shpim pa lek, ç'a mund bëhet? Fillojmë punojmë që të nxjerrim lek. Po. Ose merret borxh sot Eno. Pse kritikon dhe ku i quan lekët ato zotrinët e më pashëm që bridhnin ajo Josefina e shok? Ku i quan lekët? Se si kërkon dhe këta, po i kërkon dhe këty tani që e jemi keq? Dhe unë pa pun jam, pa këshu, po duhet ta kapë në rrethin familjar që është... Kur s'kam lekë, s'kam që të bëjë. Dhe më iritoja e zonja, prandaj mora. Ju e zonja, ke ndjekur parlamentin gjithë natën? E kam ndjekur. Ah, okej. Çfarë ju bëri përshtypje nga diskutime? Po, do me thënë, edhe ata që diskutojnë, ata të më pashmit, i hodhën lekët ku i hodhën në rrugë gjoja, e tani i kërkojnë bëje për 3 muaj. Si mund ta bëj për 3 muaj pa tu lek? Unë ku s'kam lek në shtëpi, ç'a mund t'i blej fëmijës ku më kërkon? Merë në rrethin familjar ngusht, kur s'kam, kam ç'a t'i bëj? Ata hap rrug, pa lek. Tani ata ku të gjenden lekët? Okej, okay, mirë zonj, faleminderit shumë. Unë e shoh që ju keni qenë shumë interesuar dhe keni ndjekur. Faleminderit, besoj se shumë shqiptarë kanë ndjekur, kështu që të gjithë ata të cilët janë zgjuar dhe pasi kanë ndjekur kaq shumë në parlament, le të na vinë na komentojnë, të na japin një ide të tyre sepse është ngjarja më e rëndësishme e këtyre ditëve. Kam përshtypjen se zgjat 2 ditë diskutimi. Besoj, po. Në fakt, mua çfarë më bëri përshtypje nga të gjithë ato që ndiqa, janë edhe këto batutat që përdorin me njëri tjetrin. Efendi Salim. Shumë e bukur ishte kjo. Pse? Ishte dhe ajo çështja si Netflix-ut pastaj që më lë pa fjalë parë. Ç'i dëgjon mes natës. Po normal se natë ka qenë, kështu që. Unë kam fajin, unë dëgjova atë. Këta janë çuditshëm, por këto do dalin në vazhdimsi, do të jenë pjesë e kartolinave vitit të ri, domethënë se me kështu do e kalë vitin e ri. Deri me datë 28 derisa të miratohet buxheti i regjisë. Faleminderit se në këtë moment ju mund të shikoni pak në ekran, nëse keni ekranin relativisht të madh për të parë, gjithmonë se duam thjesht të shikojmë nëse kemi një deklaratë të fuqishme që në atë momente të vazhdojmë edhe nga parlamenti, sepse edhe kjo po ashtu është një rëndësie shumë të lartë. Të vazhdojmë presin telefonat atyra, apo të shkojmë të horoskopi, një pikpyetje e madhe, si thua ti?
Unë nuk e kuptoj se si e kam nisur ditën pa horoskopin, në fakt. Okej. Okay. Edhe meqense njerëzit janë edhe goxhat i irrituar sot, edhe ki prasë është në fusin atë ndjenjë nga hallë në probleme që unë mundojmë të shmang gjithmonë hallët probleme, mundojmë të shkojmë në pozitive. Edhe çfarë do të bëja status ti? Po nuk më bënte target di Ramën. Edhe çfarë? Desha të shkruaja, me sa duket gaforet sot që nga me nerva. Se isha dhe unë. Jo, e di pse, sepse do më thënë, deri në mes ditën, nëse ke parë tonat e kryeministit, kanë qenë shumë të forta. Filloj të thoshte Europa kështu, ata janë kështu, ata pikëshu. Shikon nga një anë, unë kam shumë qef që njerëz shqiptarë më thënë, aman lutim na jepni ju neve. Do më thënë, neve kemi një çik personalitet drejt që punse. Pa marrë më çfarë marrë jepni një herë se ngelëm duke u lutur Europës. Po pra prandaj mos i lutemi, kështu që nëse i kam kushtet këtu në Shqipëri, mirë jam brenda. Kjo gjasë me gaforre, jemi një shenjë me, e kuptoni vet. Nëse 6 vjetorin e dytë për horoskopin vjetor ka thënë për 2014 në gaforë do të dëndemi në lek. Ke bom, do të kemi rritje të financave shumë të madhe, po, sa që do sigurojmë edhe vitet në vazhdimsi me një fjalë më të ardhurë që do. Sa mirë. Po neve çka ku do të sigurojmë? Po lere. Atë po mendoj edhe unë, thash vetëm po të më bjerë në ndonjë loto ose. Po edhe mua. Po s'mbroj as loto, si t'ja bëj. Po mbas e gjen rrugë, se nuk e dihet asnjëherë, gjen e ka edhe në njëri padashje. Po ashtu ore, po ne të punojmë. Po ne po punojmë për të ardhmen në vend. Ah, po taksa progresive moj, si ti mendjes ti. E mirë presi. Mirë mëngjes. Mëngjesi. Mirëmëngjes nga Tepelena. Mirëmëngjes Tepelena. Asa bukur Tepelena. Tepelena me bedena krye lart si për hera. Mistela zotri. Po ndjek parlamentin e famshëm. Aha. U kënaqsha. Nga teatri i operas dhe baletit live. Parlamentin e barit, do han barë dhe zorzohen ata. Ole, po ju pse qani njëri nga Tepelena, se kuptoj. Urdo? Se që anë ju nga Tepelena, se që pash një fije këtu po. Se ku e pash një që të deja vu. Për deputet e polisa kemi plot në vetë. Po pra, po pëse që anë ju atërë? Që duan që janë, pa. Mirë, mirë, nga telefonon ju nga Tepelena? Nga qyteti brënda? Jo, jo, fshatë. Nga ku fshatë se kam fiksim? Kras. Nga kras, ta? Që kemi fis bashk me në të ilë. Andeja? Fis jemi, fis. Po në një fis jemi gjithë, jo, realisht jam. Gjithësi. Kështu. Mi zotri. O edhe unë, Matosana e Kalivaq. Të përshëndes. Faleminderit për telefonat. Faleminderit, zotri, ditë mbarë. Dua ta them pra zonjin. Ha? Pa e mos të kapim me persona, kupton se i dukemi si shqiptarë edhe 1500. Po ju s'merrni që të thoni ato mendimet tuaja në lidhje me parlamentin ose të na shani ne të dyve apo ku diun se çfarë, po thoni ajo zonja më parë tha kështu thash. Jo, ashtu e ndjen. Se edhe zonjës do t'ja thoshin ose zonjës. Ha s'ka blem, thuaja. Nuk dërzojsa, ja, hante ta mamë bare, nuk dërzojsa. Ta një mja, oke. A e shumë zdojnje mjerë, shumë zdojnje kënç, për pa ashtu e ka bindin e vetë, ashtu e në ka halin e vetë, që të bëjmë. Falenderi, të përshëndesim ti të mbarë, se të kemi dhe të pelens. Po, kujenos, më vendosi pak një muzikë populore këshu nga të pelenë. Po, pra, për që të vendosi e vetë koka në Stambol? Po edhe koka në Se ka qenë një premtimi një viti më parë që të sillej koka e Ali Pashës. Po, gjoja koka me trup. Po, me datë 24 dhjetor është prehur ish kryeministri që duhet të marrim kokën e Ismail Qemali, jo vetëm po dhe e pa Ali Pashës. Dhe jo vetëm po dhe trupin e nusës së Ismail Qemali të vinte në Shqipëri. Kështu që nëse do të ndiqni të lajmet një vit më parë. Ne s'bëjmë dot për këto gjëra që kemi të gjallës me trupat e të tepërt. Mirëmëngjes telefonata, do ta heqim horoskopin sot, po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesa. Përshëndetje. Si keni qenë? Faleminderit shumë mirë. Nga telefononi ju zonj? Po kaloni. Këndshëm. Shumë mirë, po kënaqshëm. Gëzohem shumë që jeni mirë dhe jeni në humor të mirë. Faleminderit edhe juve, shpresoj që të jeni mirë me shëndet. Shpresoj, inshallah. Po. Nga telefononi? Unë telefonoj nga një qytet, nuk dua ta them. Po, duhet ta dini. Kuçova. Se del prefiksi. Eno prefiksi. Eno është prefiksi, nuk e shofim ne. Dëgjo tani. Po. Më dëgjoni një çik një minut, se unë jam duke ikur në pun tani. Por po ju them vetëm një gjë. Dua të di dhe në ndërgjegjen tuaj, sigurisht, këtë po ja u kërkoj dhe juve, që si ka mundësi që kaq vjet ky popull nuk ngrihet për asnjë problem. Dhe kur vjen fundi në këto momente, kanë filluar të gjithë po kërkojnë gjërat që kishin me vite që nuk i kërkonin. Për shembull. Për shembull. Po marrim një rastin e atyre të minierës. Po. Ndërkohë që ata po vriteshin atje dhe po ngriheshin kundër vdekjes, disnin aty,
tani në këto momente që erdhi qeveria tjetër, ata po kërkojnë që mos të mbyllen minierat, mos të fillojnë pronarët e tyre, ata që i kanë marrë me koncesion, investojnë për mos të vdekur ata atje brenda. E para. E dyta, si ka mundësi që një kryetar sindikatës Gjoja i Panvarur të dekoroj një kryeministër me një për arsye sepse unë e di që sindikata gjithnjë është kundër qeverisë. Patjetër sindikatat janë ato që bëjnë luftë me qeverinë. Çfarë është e vërteta? Popullin për çdo problem, sikur më të voglin, sikur dhe 5 minuta të fiken dritat, sikur dhe një ditë ose 2 orë mos ketuj, dhe me kjo sindikat ka qenë inekzistent kaq vite. Tani si ka mundësi që pardije në atë mbledhjen që u bë që ishte ftuar, kryetari sindikatës foli që nuk e kishim gjuar ndonjëherë dhe ne që ishim pranë ti apo thueshe sindikalist, kishim gjuar të fliste kundër qeverisë. Rasti tjetër, po marim për buxhetin, me qënë se juve edhe në diskutimin e sotëm. Tani, gjithë këto lek kanë ikur, ku kanë shkuar? Ja, mund të gjejmë 1, 2, 3, 5, 10 që kanë abuzuar, mund t'i burgosim, ka ishë për lekët në basë nuk i marim. Nuk është problemi për t'i burgosur zonjush, apo zonjë, nuk e di çfarë jeni. Ska i gjë zonjush. Zonjush. Me 7 status e është, për s'ka problem. Kur, këto lekë nuk dhjetë se ku kanë vajtur, duhem gjetur. Dhe përderi sa ne po kërkojmë gjithë një drejtësi, po kërkojmë gjithë një që të zhduket korupcioni. E vetëm e mënyrë zonë që shteti italian ka marrë mbrapë që parat, po themi janë pronat e personave cilët janë arrestuar për çështjet e tilla. Se i kam ndjekur shumë gjëra, jam në, prandaj mora në telefon, se unë i kish shpejt në punë, nuk ju kap dot juve. E kuptova, ti e bëre shumë mirë. Tani, po? Edhe mendojmë kështu. Që ky buxhet vërtet në një familje jemi një familje. Nuk dua absolutisht të diskutoj në lidhje me parafolsit apo un jam mendimin tim. Po, ashtu është. Mendimin tim. Dhe kështu do të jetë. Se un gjithë kohë kam bler çdo gjë që më është dashur. Dhe tani në fund të vitit un nuk kam, do ta shtrëngoj ripin dhe do hedh me pikatore çdo gjë për arsye që pse në ditët që vijnë un të jem më mirë. Absolutisht po. Kaloj këtë, se ne jemi mësuar, kemi 23 vjet me këto gënjeshtra. Të gjithë jemi gënjur, gjithë jemi mashtruar. Tani meqense kemi rastin më të mirë, që nuk na e ka lejuar asnjë qeveri, që ne të ngrihemi, të kërkojmë për heqjen e plerave, të kërkojmë për tani marrim plerat, ja rasti më i freskët. Unë banoj në pallat, tjetra jetë që lart. Shteti do vi të më ndaloj mua. Policia do vi të rrit pallatit kush e zonj me plera. Besoj se janë shumë për të folur. Probleme, po. Sa në një emision si ky. Besoj kuptua sensi diskutimit tënd. Po. Dhe ke shumë drejt. Domethënë janë ca njerëz që sot kujtohen për të bërë ca gjëra që dje nuk kujtoheshin fare ose sot kërkojnë të kundërtën e. Ke shumë të drejtë dhe besoj se është një drejtësi shumë e madhe, sidomos kur thua, besoj se shumë shqiptar janë pro, kur thua që të dënohen abuzuesit, dënohen abuzuesit me fondet e shtetit, me paratë e shtetit. Se ky ka qenë një problem shumë i madh. Gjithsesi zonj, të lutem, sepse do të shkojmë te gazeta, do lexojmë gazetat, unë dua të falenderoj shumë. Së pari, shpresojmë që të zgjidhet edhe çështja e problemit të vendit aty ku jetoni juve. Se është kjo kryesore. Sigurisht, por e mira, vjen asnjëherë duke sur asnjëherë nuk duke mos u ballafaquar me të keqen. Asnjëherë. Unë nuk e di si do zgjidhet çështja juaj, po di që çështja juaj, domethënë, është shteti italian në mes, edhe këtu ka bërë pat një zgjidhje. Mirë dëgjosh. Faleminderit, mirë pafshim. Okej. Mirë atëherë. E na bëri shaka, si është vërtet andaj zonjë. Po. Po ti ishte andaj smerte fare në telefon. Jo, s'është vërtet. Kem pas telefonata nga andaj, po faktikisht është shumë kënaqësi ta dish që për shembull, skablin e të marrë nga Zelanda e Re, po morën nga ai vendi aty, është shumë i lumtur. Nga Shtetet e Bashkuara të. Si jeno? Shtet më vetë. Mirë, të shkojmë te gazeta, them unë se ke janë dhe shumë, edhe të po bëj një lexim të shkurtër sot, për të cilë titull kryesor dhe çështet më kryesore që sjellin gazetat, sepse kam përshtypje se do vazhdojmë presim telefonata nëse do të dëshirojmë, se shoh që linja është plot. Nëse kemi në një të fundit e në, po shkurtimisht e presim para se shkojmë te gazetat, që ti para lajmërim dhe njerëzit se mbase me dëshirën e madhe për të hyrë, po. 04-234-7577, telefonata e fundit, 2 minuta, të para se shkojmë te gazetat. 2 minuta, ose shumë që janë 2 minuta. Në di. Mirë mëgjes? Mirë mëgjesi. Alo? Mirë mëgjes. Mirë mëgjesi, me kë flasim? Se të kujtimi nga Tirana. Kujtimi se erdhe, përshëndetje. Mëgjes, Besa. Mirë mëgjes.
Parlamentin që për lezetje, po ataj moshe ka arë vakë dhe më bësë që netë këgojmi për e lasënë. Se, a më kupto? Shikon se ne, për këtë çështje duhet kemi një mjek në studio. Unë nuk kam ndjekur këtë pjesën, Antela ka ndjekur. Po, se duhet bëka dy llojet. Po, po, e kuptoj, domo këtyr duhet prej gjua. Po, po, si do të thotë, duhet kemi një mjek, se ne nuk e marrim dot përsi për këtë gjë. Okej, okay, ka rënë linja thotë ana. Ano, faleminderit e përshëndesim dhe kujtimin që telefonoi, ndërkohë që do shkëmte direkt tek sigla e gazetave, edhe shkëmte gazetat, si kanë folur si u gorçe. Ç'kemë valla. Mirë, mirë. Do të shkojmë në leximin e titujve kryesor të gazetave për këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express. Gazeta e parë për sot është gazeta Shqip, e cila nxjerr si kryeartikull sot skema e mashtrimit me karburantet, vakumi ligjor që lejon abuzimet e kompanive me sasinë dhe çmimin. Vladimir Puka, shkatërimi i distilave vendas dhe përqendrimin në pak kompani deformoi tregun në rajon është shumë më lirë. Batutat mes Ramës dhe Berishës, seanca për buxhetin degeneron në sulme e akuza mes deputetëve. Qosja përsëri gabon, enveri ishte Hitler nga Andrea Stefani në faqen 9. Miting para gjykatës, mziu mbetet në burg, kryebashkiaku kundërshton akuzat. Shumë shpejt edhe 8 të tjerë deputetët e rinj bëjnë betimin në kuvend, në faqen 4. Refuzimi i statusit si ftesë nga Enide në faqen 6. Flet Lefter Koka, moratorium 2 vjeçar, gjuetia aktivitet i ndaluar në Shqipëri në faqen 11. Ngrin pasuritë e familjes Taçi, prokuroria fillon verifikimet nëpër banka. Manipuluan zgjedhjet burg për komisionerët e Dajçit, gjykata e apelit i vendimin për rastin e komunës Dajç. Onufri një konkurs artesh për njerëz të pjekur. Sitalet private me çmime shtetërore, ISKSH-ja kërkon nga QSU-toja të përcaktojë kostot për çdo shërbim mjekësor. Fjerë e migranti vret me thik u lë një letër familjarve në faqen 15. Të shikojmë pjesën të ryshtë gazetës Shqip, moti pje që ju ngrohin gjatë dimrit, që Gensu Sport të projekti për të nxjerrë Tiranën në det. Mardhënjet, 10 lojet e puthjeve dhe kuptimi i tyre. Do të shkojmë te një tjetër e përditshme, është gazeta Shekulli, e cila si kryeartikull për sot sjell rritet mosha për pensionet. Ministri i Punës zbulon ndryshimet që do diskutohen në Ministrinë e Financave dhe grupet e interesit. Erjon Veliaj, kush do e pension më të lartë se 28.000 lekë të paguaj siguracion vullnetar. Skema e falimentuar propozohet rritja e moshës së daljes në pension 65 për gratë dhe 70 për burrat nga Denisa Xhoga në faqen 12 dhe në faqen 13. Dosja e plotë e prokurorisë mziu mbetet në burg si u abuzua nga bashkia. Kryebashkiaku del nga gjykata me dy gishta lart pasi lihet në arrest me burg. Avokati Gjokutaj ka element të veprës penale, zbulohen detajet të akuzës pas denoncimit të firmës së skualifikuar. Debatet e Rama buxheti më i madhi në histori, Berisha replikon me fjalor ordiner në faqen 6 dhe në faqen 7. Drejtuesit e rinj shtyhen zgjedhjet në PD, nuk do të votohet me parimin një antar një vot. Prokurimi publik, reformat dhe sfidat, opinion nga Vera Ndrecaj. Gjykata e apelit rrezon akuzat për gjyqtarin Tabakuj dhe për pafajsin Xhakjes në faqen 2. Basha punson në bashkisht drejtorin e IT-së të tatimeve, Ronald Rista, u akuzuar për fshirjen e serverit me deklaratat fiskale të bizneseve. Berisha, 2 milion dolar vrasësve të 21 janarit. Ministri Tahiri akuzoni shkryeministrin se la policin me 26 milion dolar borxhe. Shpërbleu gardistët një dit pas vrasjes së 4 qytetarve për para kryeministrisë. Ish-Miss Shqipëria, Lira Mema, sot këshilltare, nesër edhe në politikë. Bukuroshe 27 vjeçare tregon në një intervistë për Shekullin mbi pozicionin e saj të ri si këshilltare drejtorit ekzekutiv pranë Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore. Frederik Ndoci edhe po e fitova festivalin, nuk pranoi të shkojë në Eurovision. Do të shkojmë te një tjetër e përditshme, është gazeta Tema, nis debati për buxhetin, gjysmën e kohës flet Berisha me fyrje banale politika. Ka degeneruar në një debat me një fjalë fyese, diskutimi i nisur për buxhetin e ri. Pas fjalës së kryeministit Edi Rama, ku shpalos buxheti i ri, ka reaguar Sali Berisha. Tahiri Berisha dha 2 milion dollar për grupin e zjarrit të gardës një ditë pas 21 janarit në faqen 4. Edhe apeli shpall të pafajshëm Neritan Tabakun. Apeli të lë në fuqi dënimin për komisionerët e Dajçit në faqen 5. Gjykata e lënë në burg, Xhelal Mziu përshëndet me dy gishta.
Dosjere Edi Rama sa Liberisha ishte Ramiz Alia në atë çfarë përfaqësonte. Doda replikon me qosen është një marxist-leninist i degraduar. Editorial nga Miro Baze, një padrejtësi diabolike ndaj opozitës. Ganti në brenda familjes, kunati i mërzitur me ballon e jarit. Opinion, Denis McShane dhe rezonanca shqiptara nga Arben Manaj. Opinion mbi të zhdukurit dhe zhduksit nga Lumnir Abdixhiku. Kemi përfunduar me gazetën Tema, do të shkrim tek një tjetër e përditshme, është gazeta Mapo. Drafti në qeveri, amnistia, liri për të dënuarit deri në 2 vjet burg. Projekt ligji për amnestin parashikon lirimin e të burgosurve që u kanë mbetur 1 ose 1.5 vjet burg gjatë gratë mbi 55 vjeç dhe burrat mbi 60 vjeç. Ulet 1/4 e dënimit për pjesën tjetër të burgosurve, përjashtohen nga amnistia të gjithë të dënuarit për krimet e rënda. Debati për buxhetin kthehet në parodi replikat e seancës maraton. Seans maraton në kuvend për miratimin e projekt buxhetit dhe paketës fiskale të vitit 2014, diskutimet deri në orët e para të mëngjesit. Rama me këtë buxhet qeverisin për njerëzit, Berisha, mega piramida e Evropës. Moratorium edhe për gjuetin, qeveria e ndalon për 2 vjet në faqen 4. Basha, ky buxhet godet suksesin, të gjithë dalin të humbur në faqen 3 dhe në faqen deri në faqen 5. Kryebashkiaku Mziu mbetet në qeli, nuk kam lidhje me tenderat. Komend nga Besar Kadia, kryeministri konfirmon Shqipëria nuk ka qenë në krizë. Çmimi i Onufrit përzihen 12 artistë të brezit të dyshimit. Propozimi nga SBA, Thaçi, Daçish dhe Ashton, kandidat për Nobel. Shkrim të një tjetër përditshme është gazeta Dita me kryeartikullin e saj, një pyetje për Ramën Metën dhe gjendjen mentale të Berishës. Nga buxheti te Syneti, kush po përpiqet ta shndërrojë Berishën në një non-stop idiot në kuvend? Ç'ndodhi dje në kuvend? Replikat për buxhetin dhe degradimin e fjalorit të ish-kryeministrit me MTSHV Sida e tjerë. Një shpjegim për nervat e lëshuara dhe gjendjen kritike emocionale të ish-kreut të PD-s dhe dy analiza për buxhetin. A dëmtohet vullneti i taks paguesve për paguar nga strategjia e qeverisë për ta paraqitur sistemin e ri në të taksave si bekim për shumicën? Në faqen 2, 3, 4 dhe 5 në gazetën Dita për sot. Recep Qose dhe Mustafa Nano për plasje e djeshme pas një interviste. Kërcënimi ndaj Ramës si pas Qoses dhe replika e Nanos. Berishianët të fundit që duhet të flasin për Enver Hoxhën. Replik Genc Burimi përse nuk jam dakord me ditën për arrestimin e Berishës. Si pas gazetarit që jeton në Paris, Edi Rama nuk duhet të këshilohë që të burgos këtë e atë. Në Brëndësi, Dom Gjergji një prift të miklon muslimanët. Ligji dhe dy gishtat e Mziut në gjykatë ç'ndodh kur as qeveria nuk paguan drita. Këshilla për njerëzit me grup gjaku B dhe AB nga Pranvera Kola. Sajmir Kodra, kandidimi im, dikur si deputet, futje me lezet nga kompetentët. Kemi përfunduar me gazetën Dita, shkrim të një tjetër përditshme është shqiptarja.com. Largimi i presidentit, projekti lëkundet karrikja e Nishanit, majoranca pengon reformat. Ndërkohë vjerrja e Rezar Taçit u transferua nga Kruja në Tiran prej KLD-s, ishte hotuar për lirim të dy kriminelve që u zhdukën jashtë vendit në faqen 2 dhe në faqen 3. Metoda Alla Frangaj kopshtet pa fonde 200.000 euro medjave të bashkisë. Basha mban 4 gazeta prej 20 ditësh me nga 5 faqe reklam që kushton nga 300.000 deri në 400.000 lek në ditë për gazetë. Procedura pas një lloj tenderi. Në fotoqerja numër 15 në Tiranë. Analizë rrugët ku shkojnë taksa tona lista për 2014-ën. Dokumenti ekskluziv Xhelal Mziu mbetet në burg ja kazimi i subjektit. Veprat e artit ekspertit Maqedonas zbulojnë 20 ikona të vjedhura. Satirë politike muajt e Berishës dhe 100 ditët e Ramës. Koment nga Afrim Krasniqi, 22 dhjetori, një shans i humbur. Do të shkrim në disa tituj të tjerë, dosjer 1923 Abbas Kupi Enverit e fillova vet luftën, unë mbyll, biseda dhjetorit në letrën e panjohur të Nako Spiros. Akuzat në kuvend, në port 20 miliard vjedhje në vit, 2 miliard dolar për 21 janarin. Shkrim në gazetën Standard me krye artikuj për sot, seanca maraton për plasjet, akuzat dhe debatet deri pas mesnatë për buxhetin e taksat. Berisha Ramës të kanë bërë synet politik. Kryeministri e dia që e marrë me zemrën, lexoni në faqen 2 dhe në faqen 3. Qeveria Rama çfarë fshi buxhetin 2014-s në faqen 10 dhe në faqen 11, pse parashikohet ulje ndjeshme investimit, ndërkohë që shpenzimet do të kenë rritje.
Objektivi i qeverisë në qershor marrin statusin dhe datën e nisjes së negociatave. Trafiku i ikonave 20 objekte kulti të vjedhura në kishat maqedonase. Emigrantët skema për të përfituar pension në Shqipëri. Viti 1914 kur armët heshtën paqja e Krishtlindjeve. Barinë të gjetëm të shtrirë kishte vrimën e plumbit në kuriz vrasjen në Mirdit. Xhelalmziu jam i pafajshëm, banorët e Kamzës protestojnë. Gjykata e lënë në burg. Dy 16 vjeçare në pranga grabitën biznesmeni me hanxhar e kërcënonin në telefon. Mbyllet procesi, kompensimi pronave shpërndahen 300 milion. Basha në grup i themi jo buxhetit të krizës, të dalin para se të jetë vonë. Bashkia Tiranë festa 3000 dhurata për fëmijët e çerdhëve. Shkrim të gazeta Koha Jon, blaçe biznesmeni që vjedh 40 milion dollar, monopol tek shënimi i naftës, tek pulla fiskale dhe në portet e vendit, për një njeriu të vetëm në Shqipëri. Deputeti socialist Elion Braçe mbrëm në parlament kritikoi ish-kryeministrin Berisha, por edhe qeverinë majt për favorizime. Ish-kryeministri Berisha dje paroje pa makinë dhe pa sekretare. Intervista Petri Bozu zbulon surprizat e festivalit të këngës RTS-s. Intervista i Drizi ndëshkueshmëria të mos jetë fllat, por fortunë përheshtme qeverisë Rama. Hakmarrja dhe gjakmarrja nga Vera Mirashi në faqen 14. Importi i plerave, shoqatat ambientaliste harrojnë referendumin. Investigimi evazioni fiskal me aksizat shtetit i janë vjedhur miliona. Do shkrim të një tjetër e përdiqme është gazeta Telegraf, ja skema e grabitis të 2 miliard eurove. Ministri Ilir Beqaj në përmjet një ullzimi i garanton koncesionarit të pullave mjekësore që të rrisë me 10% çmimin dhe të kryoj në treg për 10 vjet një monopol për 2 miliard eurosh me ilaçet e farmacive dhe spitaleve. Si e dobuan serbët fanolin më 24 dhjetor 1924, sot mbushën 89 vjet nga rikthimi i Zogut në pushtet nga bajonetat serbe dhe bielogardistët rus. Veçpallja president 4 muaj pasi firmosi tradhtin me Nikola Pašićin, duke i falur Shënaumin dhe Vermoshin. Paketa fiskale, ku vendi diskuton projekt ligjin 2014-ës, ja batutat midis Ramës, Berishës dhe Topalit. Skandalin e Elbasan, djali një deputeti nga Tirana ka 3 vjet që merë rogë në bashki, pa shkuar asnjë ditë në punë. Intervista, Shelefedin Sheu, paketa re fiskale do t'i zërfrymë në biznesit dhe nuk ka asnjë paragraf për zbutin e krizës. Intervist me aktoren Katerina Koti, si realizova rolin e nusjes në dramën e Bashkim Hoxhës. Mbresat e mija për bashkëpunimin me regjisorin Arbeni Mami dhe skenografin Edi Rama. Sociale në Telegraf, sot konkursi përvëndet në administratën tatimore minoritari Tihira, shqiptar e grek janë vëlezër. Do të shkojmë tek një të tjera opinione, propaganda që përfundos ekonomin nga Arit Van Bode, familja që jeton në një vagon treni nga Artura Jazi, dhe shkrirja e frashërit trafikomëtare nga Vangjel Prifti. Shkrim tek gazeta Zëri i Popullit, Rama plani i ri për rimëkëmbjen, punësim real jo rritje papunësis, taksimin ndershëm jo takse shesht, liri dhe konkurenci garantuar për sipërmarrjet jo monopole dhe dhunimi biznesit të ndershëm. Shërbime publike si pas nevojës dhe jo xhepit, zbatimi i qëndrueshëm rural jo braktisje e fshatit në fatin e vet, mjedisi pastër dhe trashëgimi kulturore, mbrojtur jo ndotje dhe shkatërim hap pas hapi. Shteti i denjë evropian jo një vend pa shtet me pasiguri për individët dhe pronën në mes të Evropës. Unifikohen çmimet për shërbimin shëndetësor, ISKSH brenda marsit 4 paketa me kosto të njëjtë. Pronat përfundon kompensimi financiar për vitin 2013. Software pa pagesë për administratën publike. Xhelalmziu në burg deri në fund të procesit. Lufta antitrafik, qeveria ngre grup këshillimor nga shoqëria civile. Krenar për paqëruat citatën, e kryeministri Rama dhe ministra Kodheli urojnë për festat përmes videokonferencës ushtarakët shqiptar për mision në Afganistan, dhurata për fëmijët e tyre. 100 ditë qeverisje përballë 1001 zullarëve. Opinion nga Luan Kurti në brendësi të gazetës Zëri i Popullit. Cani, buxheti i kthesës së madhe me syt nga qytetari dhe biznesi. Masat fiskale të moderuara nuk do të preket rritja ekonomike. Shkrim tek Rilindja Demokratike, organi Partisë Demokratike, tritol edhe ekonomist, ta ndalin para se të jetë te përvon. Nga Alush Zimbasha, javën e kaluar, ne ndërmorëm një bashkëpisedim intensiv 4 ditorë me grupet e interesit dhe qytetarëve për paketën fiskale dhe projekt buxhetin e vitit 2014, për më shumë lexoni në brendësi në faqen 4, pikërisht ato që ka shkruar kryetari i Partisë Demokratike. Betejën në parlament me projektin e të sumurit që po i zhyt shqiptarët në recension dhe në varfëri, 14.000 pa punë, më shumë nga 1 janari, 400 milion dollar nga taksa nga xhepat e shqiptarëve tek xhepat e Ramës, pensionistët drejt vdekjes për së gjalli, rritja e taksave dhe çmimeve do të prekë të gjithë shqiptarët në faqen 6.
14.000 të papunë më shumë nga një janari në faqen 7, se mura me AIDS denoncoi ballën për përdhunimin. Është një tjetër informacion në brendësi të kësaj gazete. Rama nuk do të jetë aq me fat sa Enveri nga Edi Paloka në faqen 10. Beteja në çdo shesh dhe rrugic reagon Kosova me këto taksa, na bët blokad taks 237% birës dhe 4.300 euro për maune. Do të shkojmë tek gazeta Integrimi për të parë organin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, siç shkruan në brendësi. Vasili për paketën fiskale, zgjidhja e vetme për këtë situatë jo normale. Fjala e prot e kreut të grupit parlamentar të LSI-s. Ministri i Mjedisit në seancë plenare, Lefter Koka, si u vodh me klientelizëm porti i Durrësit në faqen në 7. Kryeministri Rama, buxheti rimëkëmb ekonominë, vendi ka nevojë për mendësi të reja në faqen në 7. Kongresi Amerikan, Hashim Thaçi, Ivica Dačić dhe Ashton propozohen për çmimin Nobel. Punësimi jashtë vendit, publikohen vendet e kuotat e aplikimit për punë kërkuesit shqiptar në Itali. Intervista flet ministri bujqësisë, zhvillim rural dhe administrativ të ujrave. Edmond Panariti mbështetje konkrete fermerët shqiptar për nxitjen e prodhimit. Kemi përfunduar kështu me gazetën Integrimi, do të ndalemi te gazeta e fundit, për sot me titull sportiv është gazeta Gol, Daniel Xhafaj, topi i art 2013, Kuksi vlerësohet për Evropën. Sulmuesi Dursakëve, Daniel Xhafaj, mori çmimin si lojtari më i mirë i vitit 2013. Blonjati ka shënuar në 10 gola sezonin e kaluar, ndërsa në pjesën e parë të këtij viti është në krye së bashku me Bushtic në kuotën e 9 golave. Veterani është treguar një nga lojtarët kryesor të Teuta, e cila siguroi të pjesëmarrjen në Europa League sezonin e kaluar, ndërsa skuadra e Kuksit ka marrë çmimin vlerësim dhe mirënjohje për fajsim dinjitoz në Kupat e Evropës në mbrëmjen që u zhvilluan në ambientet e FSHF-s. Bashkia konfirmon 3 donatorët e Tirana, Babasi nuk largohet, Nuri mbetet një dëshirë në faqen në 2. Skënderbeu, Josa do më çdo kush të zeqiri nga flamurtari. Tashmë synon Evropën, në faqen 2 flamurtari kërkon të jetë mbreti i Mercatos së dimrit. Liridon Lecis më pëlqen kushtet e Superligës. Futbollisti kosovar ka marrë oferta nga klubet e superiores. Sulmuesi francez Henry zbulon ambicien, dua të rikthehem sërish tek Arsenali. Me titull kryesor të gazetës Gol kemi përfunduar dhe leximin e shtypit për këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Ekspres. Do të ritakohemi së bashku pas pak, pasi të keni ndjekur të gjitha rubrikat që kemi përgatitur për të gjithë ju, por ndoshta edhe me ndërprerje të drejtë për drejta për të shkuar dhe drejt parlamentit, cili vazhdon edhe në këtë moment. Në 24 dhjetor 1968, në vigjilje të Krishtlindjes, ekuipazhi prej tre vetësh i anijes hapsinore Apollo 8, e cila ndodhi në orbit rreth Hënës, bëri një pushim të shkurtër me rastin e festës. Në një transmetim televiziv nga bordi i anijes, 112 km mbi sipërfaqen e Hënës, astronautët Frank Borman, William Anders dhe James Lowell Jr. lexuan një pjesë nga Bibla. Frank Borman e mbylli leximin me këto fjalë: "Dhe Zoti tha, le të mblidhen ujrat në qiell, në një vend të vetëm, dhe le të shfaqet toka e fat." Dhe kështu u bë. Zoti pa se kjo ishte një vepër e mirë. Dhjetor 1938, përfaqësues të Shteteve të Bashkuara dhe të vendeve të tjera të hemisferës perëndimore, nënshkruan Deklaratën e Limës, dokumenti shpallte solidaritetin e tyre kundër agresionit të ndonjë diktatori evropian në këtë hemisferë. E nënshkruar në kryeqytetin peruan, në prag të luftës së dytë botërore, deklarata mbështeste veprimet e përbashkëta të Republikave Amerikane për të përballur një kërcënim të mundshëm të Gjermanisë naziste dhe të Italisë fashiste. Në marrëveshje thuajse ministrat e jashtëm të hemisferës perëndimore ishin të detyruar të mbledheshin nëse njëri prej tyre kërkonte mbajtjen e një konference për të diskutuar rreth një kërcënimi të jashtëm.
Kalendari historik. Më 1871-shin u dha premiera operës Aida, Giuseppe Verdi. Aida është një opera me 4 akte nga kompozitori i famshëm italian Giuseppe Verdi dhe librete nga Antonio Ghislanzoni, bazuar mbi një skenar të shkruar nga egjiptologu Auguste Mariette. Aida u shfaq për herë të parë në shtëpinë e operës mbretërore në Kairo, më 24 dhjetor 1871. Kjo në drejtimin e Giovanni Bottesini, Ismail Pasha, princi i Egjiptit, porosit Verdin për të shkruar opera për performancën e janarit të vitit 1871, duke paguar atë 150.000 franga, por kjo premiere parashikuar u shty për shkak të luftës franco-prusiane. Shikues të radio televizionit Ora News, ndodhem përsëri në ambientet e Hotel Sheraton dhe përsëri me Shef Andin. Mirëmëngjes, mirë se dëgjoni. Çfarë do të gatuajmë sot për gjithë teleshikuesit tan? Sot këtu në Sheraton do gatuajmë risotto me kalamar dhe nero di sepia. Fillojmë një herë pa humbur kohë? Po, bëjmë prezantim të produkteve. Është kalamari, kemi risotton, gjalpin edhe chorizon, që është një salam tipik pikant që ka një aromë veçantë. Gjithashtu, kemi edhe nero di sepia, që është e zeza që lëshon sepia, që është shumë e ushqyeshme për trupin e njeriut. Gjithashtu edhe parmigiano për në fund. Fillojmë pa humbur kohë atë. Në fillim fillojmë me prerjen e kalamarit. Pjesën e kokës dhe velzat i përdorim për mbushjen e risotos. Marrim kalamarin dhe presim fillim eqim velza. Që të përshpërtojmë kohën e bërjes së kalamarit, gjithmonë e vizojmë në formë rombi. Nga pjesa jashtme. Velzat për çfarë i përdorim? Velzat përdoren për pjesën e mbushjes së risotos, kurse pjesa e trupit vendoset gjithmonë sipër për ta shijuar tamam aromën e kalamarit. Fillojmë recetën me gatimin e recetës. Hedhim vaj ulliri. Sa të mbulojmë fundin e tiganit. Sa të mbulojmë fundin e tiganit. Marrim një thelpi hudhë. Dhe bëjmë deri sa të lëshoj aroma. Shtojmë pjesën e brendshme të mbushjes së kalamarit. Tani në këtë moment mund ta heqim hudhën pasi ka lëshuar aromën e vet. E shuajmë me verë të bardhë. Shtojmë risotto pasi vera ka avulluar. Që të risotto të arrijë konsistencën e durë, ose më saktë të zi 100%, hedhim dhe buljon.
buljoni është i bërë ujë me një koncentrat pule apo viçi? Jo, kështë është me... është buljon perimesh. Kjo e jep risotto ose një shije të veçantë. Gjithashtu edhe ngjyrën e saj karakteristike të zezë, që pak produkte e japin guzhim. E lejmë për 5 minuta dhe themi se risotto është bërë gati. Gjatë kësaj kohe ne përgatisim pjesën tjetër të pjatës së risottos, e cila është në pjesën sipërfaqësore të saj. Salami chorizo, që është spanjoll, ka shije veçantë dhe presim në ripa. Kemi kalamarin që e kemi prerë në rombe. Kemi gati. Si dhe pomodorinit. Kemi ndajmë në mes. Shtojmë edhe qorizën ose salami pikant, që të marrim një shije unike, kurse pomodorinit hidhe në fund. Atëherë shohim që risotto është në përfundim me sipër. Në këtë moment bëjmë marinimin, kriposen e tiperosin. Dëshirës. Të motor. Për t'i dhënë një shije sa më të fortë, do shtojmë edhe dy kuba gjalpë. Bëjmë dhe masazhimi, i themi në ngushim, që masat bëhet sa më kremoze. Gjithmonë risotto, qëllimi i bërjes një risotto cilësor është mos të dalë thatë, duhet të jetë e lëndshme. Dhe gjalpi arrin të apëjtë më së mirë. Në momentin që gjalpi është shkrirë 100%, hedhim pak barbecue parmigiano për të përmirësuar shijen e saj. Dhe kalamarët janë drejtë për fundimit. Në këtë moment shtojmë pomodorinit. Nuk i lejmë shumë se sa 30 sekonda, pasi ato lëshohen. Tani dhe këto janë gati. Merim me rregullimin e pjatës. Vendosim pjesën e sipër me cila është edhe pjesa më e shishme e risottos. Kemi edhe kombinim të ngjyrave, mos a shoh? Ngjyrat përveç shijes që është kryesore në kuzhinë, ngjyrat janë është pjesa tjetër e rëndësishme. Pasi syri është gjithçka në gati. Marim dhe majdanozi. Marim dhe
besim të e për zbukurim. Atëherë jemi në përfundim të pjatës son, pjata është gati, të gjithë ata që kanë dëshirë mund të vinë në ambientet e Sheraton dhe ta shijojnë këtë pjatë. Dentela. Se shehalum turin dhe në qast të thasht të dua dhe këndot të shdo njeri. Alo, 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 ty të dëgjoja dhe zërin të më të ngrotu në doja. Aha, më këndoj një qik. Dhe në qast të thasht të dua dhe këndot në pak ju më tha që do të këndoja me të vjera, jo në sa. Mos më përqen se pas e më bërë regaton. Se po t'ja, po t'jene mënyra vetë, më kënga originale shumë e bukur, është kënga vetë shumë bukur. Se ne, që s'marim vesh nga muzika, jemi mësuar me këtë këngën originale. Më përqen originale, nga nesë duan baza muzikore, o do këndoja në tele, unë unë do... Më vendos në një labë, ndo një kështë. Se mua koha më kërkon. Po pse thos më pranon se mua koha më kërkon është? Ka ndryshuar edhe fjalë. Se ti do të vish, më zuri gjumi deri von. Sa bukur ja thosht ai me fjalë kështu. Më pritë të tenë në telefon. Alo. Alo, alo, alo. Ty të dëgjoja bukur, jemi sërisht. S'mund të më vësh mua këngë që i këndoj në meshku, që ti këndoj unë si femër, se kuptohet edhe diferenca. Po s'ka lidhje fare. Mirë, atëre, vendosi atë këngë. Kur Brazilia më zuri frika, ta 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 ra ra. Je gati? Kështë që është fiksuar me këngë popullore. E di që këngë të kjo të një, do atë të mankuqen. Shumë e bukur është ajo. Po shumë e bukur është jashtë zakonisht, shumë e bukur. Si që ishë, po është këngë shumë e bukur. Na i vendos pak, na i vendos për të përshëndesin pak të gjithë qamërin. Qamërin, sepse në fakt një vit më përpara, kujtohej, përkujtojmë pak ato çfarë donin të bënin PDU-ja edhe Parlamenti Shqiptar. E ke parasysh çështjen? E kam parasysh, po që doli pastaj që e kishin bërë një më përpara, si ishin të ishin të mirë keq informuar. Mirë. E shikon sa e bukur është. Okej, okay, ndërkohë që ne me presim Gjenci në transmitim të drejtë për drejtë, po pa çkoj momenti deri aty të kënga. Presim dhe Gjencin, edhe ndërkohë që Gjenci sot do të bëj vox pope për sa i përket buxhetit, për ato që diskutohet, të shikojmë se çfarë mendimesh kanë qytetarët. Por s'do të thotë që këto duhet vinë vetëm nëpërmjet telefonit, mikrofonit, më fali. Këto do vinë nëpërmjet telefonit në 04-234-7577. 577. Kuma pas ke gjetë një version vjetër fare. Po. Mhm, ja telefonatën e dëgjoj. Tu manku. Entela. Ma bën me si, ma bën... Po pëse thonë me si? Po këshu klasë. A? Këshu klasë. Okej, mirë, eno, ma silë, na ma silë, na e silë telefonatën. Ma silë këto ta kap, ta gri, ta ha. Po, e që parë thamë? Titullin do doja thoje. Titullin. Tekstin po. Të sa shpejt ja the tekstin e këngës. Bukur, e keni direktën edhe me qira fjala?
E kemi. Mirëmëngjes Genci. Mirëmëngjes Genci. Mirëmëngjes Besk. Përshëndetje. Përshëndetje. Me muzikë bukur, ëh? Tuma kuqe. Ka filluar Entela të pi rakin pikë mëngjesit, po nuk e hapën syt. Ma bën me si. Ma bën me dorë. Mirë, ta marrim pak me sportivitet dhe pak me buzëqeshje në këtë mëngjes të sotëm, pasi do të flasim për gjëra shumë të rëndësishme. Kam shtypjen që mund t'i kapë edhe pesimizmin gjithë shqiptarët, nuk i varet se në çfarë ndështrimi, në çfarë mënyre. E shohin projekt buxhetin e vitit 2014. Do të flasim pikërisht për atë që është diskutuar, për atë që ngjall debat dhe për atë që kulçë Shqipërinë në 4 vitet e ardhshme të mandatit Partisë Socialiste e koalicionit të saj. Gjenci, të bëj një pyetje? Patjetër. Ti beson se është një projekt buxhet i cili një buxhet, se projekt buxhet nesër, është një buxhet që do ta nxjerrë Shqipërinë nga varfëria? Them drejtën, jam skeptik, por në qoftë se realizohet ashtu siç është shkruar Zeza Mbytbardh, edhe mund të kemi le të themi një ndryshim të situatës, sigurisht që do të ndihet, por ka disa pika që vlen për të diskutuar, siç është edhe rritja e çmimit të naftës, taksa progresive, shumë shumë. Mua më pëlqen të opsohem, me thënë drejtën, por jo në këtë mënyrë. Po bra. Gjithë shqiptarët janë europianë. Në këtë mënyrë, në europianë në gjithë, nuk mund vinë në punë me biçikletë, se gjatha ai me makinë, jo me biçikleta. Nëse opinioni në gjithë qytetarëve, do të shkëpusim, jemi këtu në qendër të këtij qytetit, për të parë se sa janë koherent me politikën, se sa janë koherent me projektin e buxhetit që sigurisht do të shoqërojë 4 vitet e ardhshme, ndoshta edhe vitet e tjera. Por sigurisht do të pyesim ato pika, le të themi rritjen e çmimit të naftës, produkteve të tjera, taksën progresive, por edhe detajet. Besoj se njerëzit janë informuar, do mjafton të pyes çfarë mendimi kanë për buxhetin dhe nëse ka ndikur parlament gjatë gjithë natës. Po pra. Kjo është ideja. Nuk e di se çfarë ore ka zgjedhur parlament. Vazhdon. Vazhdon, vazhdon. It's coming. It's coming. It's coming. Ato, po. Gjenci, në shoftë do pyesësh edhe një gjë tjetër interesante. Mirëmëngjes, përshëndetje. Sa do ndikojë projekt buxheti vitit 2014 në jetën tuaj? Ej, mami, do të nikoj fare, nuk do të nikoj fare. Pyesim ato zotrin që është ulur aty, pse nuk e pyesim ato? Au. Au. Se ke fiks për të ulur aty. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Yes. A ke parë parlamentin? Mbrëm? Ja. Sa do të ndikoj projekt buxhetit në jetën tënde, rritja e naftës? Tani unë jam. Se ke ditën fare? Se kam ditën. Punoni? Punoni edhe në punë? Pa punë. Pa punë? Pa punë. Po, tatë më vjetë pa punë. Si a bëni për të mbajtur familjen? Ma e shumë. Ma e 100.000 lekë kem. Ata s'dali. Keni marrë kempin? Po, në fërë? Marrë. Pa punë. Ja përbes. Kur dëgjojmë kështu situatë, sinqerisht të rënqetet mi ishte gjatë është shumë keq. Ndje po shikoja alarmin, edhe po shikoja atë familjen në Baldush që ishte ndihmuar. Po, vetë ishte dhimbshme, po si shumë dhimbshme sinqerisht. Ka edhe shumë raste të ngjashme, të cilat le të themi nuk e kanë zgjidhje televizionin, apo nuk e kanë zgjidhje. Absolutisht nuk është zgjidhje, un jam kundër këtyre lloj zgjidhjeve, sinqerisht. Po jam me mjellkua. Un jam kundër këtyre zgjidhjeve, po paktë në raste të tilla, siç është viti i ri, siç e përmendi edhe Armiri ti, është një mënyrë se si mund ndihmohet paktë sa për ta festuar atë vitin e ri, se pastaj duhet të jetë shteti ai që duhet të gjejë zgjidhjet. Është e pamundur që shoqëria t'ia gjejë. Ne do sinqerisht një falënderim për ata të gjithë që kanë ndikuar në një mënyrë apo një tjetër tek dhurimi i një ca ditëve më të bukura në jetën e atyre fëmijëve asaj familje. Të mendoj që kishte aq male në Tiranë ose dia. Po bra, aq lart, sinqerisht më duhet. Jo, drejt më thon, por ishte me kënaqësi edhe puna. Mirë, shkëpusim një opinion nga këto dy zonja këtu, nuk e di a do të jenë gatshme për të thënë. Mirëmëngjes, përshëndetje, ftohet. Mirëmëngjes. Ja, do të pyesem për diçka shumë të rëndësishme, që i prek të gjithë shqiptarët. Në moment është BBC-a thoj. Edhe Euronews-i, jo neve. Mirëmëngjes, përshëndetje. Si kaluat, mirë? Sa do të ndikoj për buxhetin e vitit 2014 në jetën tuaj, në jetën e Shqipërisë, cilat janë ato pikat që... Pak fjalë çfarë mendimi kanë? Pak fjalë, çfarë mendimi keni për projekt buxhetin? Po, me sa duket, për mirë është. Sipas logjikës specialistëve, atyre që drejtojnë, që morën vetë votën e 23 qëshorit, nuk e morën kotë. E morën pra program të si në prezentuan. Ju kur keni votuar, a keni munduar, keni menduar edhe për projekt buxhetin? Si mund tjetë? Po pa tjetë, se qeveria, pra të punë, da i dhe jepet vote poblit, për të shmangur atë që... E prisnit që të bëhe e rritja... Ishte dobut, për ta forcuar më të shtetit dhe rrëndë. Naftës? A e prisnit rritjen e aksisës naftës? Po në një vend doritës,
Mendojnë që mund të ndikojnë në të rësinë e rritjes së çmimeve? Sipas argumenteve që japin këta specialistët, ata e kanë luftë politike. Një ndikim fare i vogël, por duke llogaritur të tjera, sidomos bizneset që uret goxha, nuk është saq sa thuhet. Ose më për mirë. Pikat më të dobta dhe më të forta të këtij projekt buxheti, nëse ke qenë koherent edhe i vëmendshëm në seancë parlamentare, por edhe çfarë është me që shof, me që kam dëgjuar, me që kam lezuar, më duke se të paktën ekonomia kombëtare do krijojë një stabilitet për të vazhduar më tej, se po nuk pa la stabilitet ekonomisë, nuk e si ke dhe rritje ekonomike, nuk e si ke dhe rritje pagash, nuk është e lidhur, duhet punoj njërzit. Reaktivizimi i ekonomisë është gjë e madhe. Faleminderit. Do jam sukses. Faleminderit. Kalofshin ditë bukur. Zotëria ishte optimist, ishte informuar me detajet se çfarë ndodhte pikërisht. Gjenci po ti ke patur mundësinë të ndjekësh ndo pak parlament? Patjetër, patjetër. Të kanë pëlqyer batutat. Se un po i thosha Besi, tu nuk e vras shumë mendjen se çfarë thon ata, se kanë vendosur se çfarë do thon, po kur shkoj këto batutat i marr kështu si humor për të zgjuar. Mua m'pëlqyen shumë batuta, por ajo që m'pëlqeu shumë nuk mund ta themi transmetim drejt vetë, e kam është. E ka anti la atë mos e vit mendjen. E tha live? E ua. Po çka? Jemi një talk show të mëngjesit. Është proces gjenci. Proces fermentimi. Jo fermentimi, jo. Sopa. Ai bëhet përkundër fermentimit si procesi. Na duhet një mjek të sqarojmë këtë detaj, unë thjesht e përmenda si okay. Batut. E di çfarë të do doja shumë sinqerisht të pyesësh sa më shumë vetë. Di që njerëzit kanë pak sekret mëngjes, po shkurtimisht çfarë mendimi kanë, domethënë se pastaj ata që duan të flasin vetë. Kjo është ide pa ngarkuar më shumë pyetje se do i duket çfarë vështirë. Jo, po nga zotëria edhe po ishte informuar dhe ai foli goxha, ishte interesuar. Lancojmë edhe numrin e telefonit edhe një herë. 04234 7577. Bravo Genzi. Të gjithë ata që A keni ndjekur seancën e... Na falen Dela, të mbrëmshme parlamentare për projekt buxheti 2014 sa do ndikojë në jetën tuaj, në jetën e Shqipërisë, cilat janë ato pikat që ju duket interesante apo jeni skeptik? Me të thënë drejtën, me sinqeritet, unë nuk e kam ndjekur. Dhe nuk kam haber, vetëm di me thënë këtë gjë, që kam haber vetëm nga këtë gjë. Krizë e madhe, papunësi e madhe në vend. Asi zhënë në përbën, pikrish këtë qeveri të njerës që janë pushtetarë që mërën pushtetin për të drejtu, po thuj se vetëm venin drejt krizë po qenë. Mirë, të bëj një pyetje pak më të thjeshtë, a ke dëgjuar për rritjen e akcizës naftës? Unë kam vetë makinë. Karburantët janë në mënyrën ma maksimale dhe ma thanë korupcionit. Se qëtë ka ndodhë konkretisht? Konkretisht nuk janë gjanat vitat sakta, nuk ko asë dhe një lëj gjanat dhe me thanë mana në urës, unë jam emigrant, rrinë Portugali, në Lisbonët, Portugalis, asë dhe një gjan ma elementare nuk përpuset, qëfë me, jo atje larkë, se jo e gjësë zbanë cjollë, për qëfë të dhe me një shtetë fëqinë që kina këshu përshënë zonë, Macedonina, Vitalina, po Greqinë, po morën këto shtetet ofrën. Njënë si një pytje, a ndërshot një vënd në tre muaj, bje fjale? Dhe me thanë, nuk ka dorë, nuk do të veje dorë shteti ma shumë. Mendon ti, me që jeton një është këfijën të Shqipërisë, e shikon me një së tjetëra, mund të ndryshohet Shqipëria, ekonomia Shqipërisë, gjithë shka për 100 ditë ose për 3 muaj? Për që shikoj unë deri tani, absolutisht që jetë. Vetëm veni është i zhytëm një krizë të ekonomie tepër të thellë. Shumë thellë, banë thjerë. Njërëzit po varvisin të tërëvarë rëgjitëve pa punësi e madhe, njërëzit po kërkujnë me lista buk, të një qëfar të flasë ma tjërë. Buk, po shkujnë të dyqanë të kërkujnë mjep një buk, mjep di buk me listë, që t'i bje lek nesër. Faleminderit, kalofsh një ditë bukur. Ka opinionet të ndryshme. Êshtë realitet që një idur që qështja, po kam përshtypjes që qështërisht. Kjo është një retorik që duhet bëj njerëzit për disa vite, jo për një vit. Së është të çuditshme se si mund të mendosh domoshta ta akuzojnë Entelën se ka fajin Entela bie fjala se sot kanë nisur punën, po jo mos se ka fajin fare Entela. Sigurisht domoshta kemi një gjë që ne më flasim pak para kohë dhe kemi patur gjithmonë si popull. Ta themi drejtën. Ashtu siç folën për armët kimike se do ishin miliardera. Të mirë, presin telefonat apo ja futi janë prapë komentet e veta. Kemi telefonat? Po, një moment gjencë vetëm. Mirëmëngjes. Ramëngjes. Mirëmëngjes.
Në kë flasim? Në flasim një gjizë në Tirana. Në që? Po. Për këtë projekt budgetin, nuk është problemi, për shemë në thurit nafta për ata që s'paguin taksa e kështë. Dhe se shmentën dhe paka shumë nuk paguin taksa. Këtë për e keni pa taksa. Mirë po është problemi ke ne, pukarejt, që s'kemi buk me hangër, s'kemi vitrime ba. E kuptam? Sepse atë urrit nafta, nafta tak budgetin tonë. Pse? Shko tjetëri me makaronën, dhe të paguj naftën, a është kështë? Po, është ideja që në qofë se rritet karburanti, e sigur që rritet edhe gjitha çmimet e produkteve të tjera. Kjo është logjika, është mjetë, do në përgjithë mjetë të transportit. Është pak logjike, po... Për shemë, dhe shkësh në përrethe, për në këtë businessmen të mrej, si do mos tu të kruj, ti jeni sigur që e krejt atër që kam parë në madha asë një si epilek taks. Po kjo pra ishte çështja e qeverisë, besoj se tani mos përsërisim se duket sikur bëjmë kashilli këtu më dhe mbajmë ku e diun çfarë. Po një kjo është logjika e qeverisë deri më tani që thon, që neve do bëjmë të taksohen këta njerëz që kanë shumë para dhe që nuk kanë paguar ndonjëherë taksa. Po e me naftën çunë. Si? Ai nuk ka nevojë të rrisë naftën, se po nëse çdo njeri pagu taksën, atëherë nuk ka pse të rritet. Por ne s'kemi as nevojë të importojmë naftë fare në vendin tonë, se kemi naftën e vendit, a kupton? Po ku shkon thuaj ti? Janë shumë pyetje të mëdha këtu. Ne s'kemi nevojë marrim fluorin, bie fjala nga shtetet e tjera se e prodhojmë vet. Ne s'kemi nevojë për kujtun, s'kemi, po tash ti kshu është situata, ç'ti bëjmë? Neve kemi shpresën e mirë për të vendosur ca gjëra në vend, besoj unë. Sepse edhe Europa bëri ca masa, mori ca masa, Greqia, Italia, që sot po rimëkëmën sërish, apo s'është kështu? Po me Italinë do çunin, as me Greqinë, sepse unë kam djalin Itali në momentin që rrit. Pa punë Itali tjetri jep 450 euro. Pension. Kupton? Është asistenca sociale që merret, ndërsa këtu tek na asistenca sociale është diku te 30,000 lekë. Po, kjo nëse ke punuar disa vite e merr. Jo për 30,000 lekë, është disa 8% e rrogës, më duket. E kuptoha, po. Nuk jemi ne që jemi fukarej. Nuk është për bëgjet kë. Projekt budgetin të abonë të në mënyrë të mlethe taksat e gjëgjëriju. Jo, disa me taksat, disa pa... Po kjo pra është logjika për qa po vendosin të flasin. Dhe më disa me taksat, disa pa taksat ka shumë herët kjo situatë, nuk është sot. Kjo është në ndëshirën e njerëzve, e shqiptarëve. Tashin se shqiptarët duan të ndryshojnë. Shohim se çfarë do ndodh në ditën e vazhdimshme, sepse tani janë vetëm fjalë dhe po është projekt buxhet, siç folim. Nuk është se është diçka e mirë apo. Në vazhdimi bie që të shohim se çfarë ndryshimi është. Bukurit në Tiranë, mirë? Si? Jeni më të bukur. Faleminderit. Tiranë se sapi normal. Tiranë se në kjo. Në 98. Tiranë nga Saranda. Do bosh. Okej. Mirë, do të vazhdojmë me Genc sërish. Genc? Kalëm tek të tjera opinione bez dentera, po i shoqërojmë pak me panën e qytetit, me pemën, me lvizjet, ka vetë lvizjet. Në fakt sot jemi dhe në vigjilje të Krishtlindjeve, po normalisht kjo faza e projekt buxhetit na ka zbehur pak. Sa që si që ka. Jemi realist, ka qenë pak e zbehur situata festive, duke parë edhe në zbukurimin e ambientit të këtij qyteti, por edhe në bashkëbisedimin e përditshëm të gjithë njerëzve, sepse kanë shumë sinqerisht shumë të qetë. Shumë ftohtë është, ashtu si vetë natyra dhe moti, shumë ftohtë situata. Mirë, do të mundem të shkëpus të tjera opinione. Është vonë. Në fakt në këtë orë është pak e vështirë, prandaj po thosha edhe pak më parë që mund na telefonojnë të gjithë njerëzit që kanë dëshirë në numrin tonë telefonit, që Genci mund ta thuash ti përsëri. 04-234-75-79-20-75-969. Që kështu mund dërgoni SMS, mund telefononi. Mund me telefon duam ne, jemi live. Mirëmëngjes, përshëndetje. Kalimera. Mirëmëngjes, nuk kuptojmë kalimera. Kalimera, ti kanë. Si jeni mirë? E di, e di. Ju... Një sekundë. Keni ardhur për festat e fund vitet në... Nga Greqia. Nga Greqia. Tani sa erdhët. A jeni të informuar me projekt buxhetin e 2014 për Shqipërinë? A hyrën intereson? Në ishtë gëfundën. Nuk marrë vesh fare nga Shqipëria. Si të duke Shqipëria të fundë të prak festash? Shqipëria në prak festa, si të duket? E mirë, sa herë që vim, shumë mirë e kalojmë. Ku jetoni në Greqi? Çfarë vendi të Greqisë jetoni? Jetojmë në Ishull, Paros. Oh, Paros. Keni një dhomë bosh për vitin që vjen? Vajza, më duket se është këtu. Nuk ka. Pyesim vajzën, pyesim vajzën. Po. Për buxheti 2014-s. Por do të asoj me shkaj. A ke dëgjuar që të rritet çmimi i naftës? Po. A do ndikojë kjo si më ndonë? Në rritjen e çmimeve ndryshme. Në çfarë po do ndikojë? Gjithsesi. Faleminderit. Faleminderit. Nuk e din nëse vazhdojmë ta kemi telefonatën akoma në linjë. Mirëmëngjes.
Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Në kë po flasim? Po flasim me një fshatar në Malfisë Male. Mirë se erdhe, fshatar. Qytetar Shqipërisë. Me një fanon. Se e quani vetëm fshatar. Pastaj ti fshatar këtë sot do të thotë isha shumë i lumtur. E di pse do isha shumë i lumtur, se do kisha shumë toka, do më kishe shumë toka. Do pak të ndoksha bën në një ferm të lezetshme. Si ferma e George Bushit atje. Sa ndron këtë djalë. Po, po. Zotri, e keni ndjekur parlamentin? Po, e keni ndjekur, për ata po diskutojnë. Po, të dëgjojmë pak. Po, ti, si nuk po diskutojnë për fshatin, po, po diskutojnë vesh për vetvetin. Mm, se cili për vete, zotri, për gjithë, kemi thonë. Po, po, Lidja, për e bugjetin, si nuk diskutojnë se qa do të bëhet për bujqësinë, qa do të bëhet për blektorinë, qa do të bëhet ministri vetëm po flet për vetvetën e vet. Ke shumë drejt. Ta bëjmë një thirrje atëherë se kemi kohë sot gjatë gjithë ditës. Do diskutojmë sot prapë. Ndoshta i kanë në diskutimet në vazhdim. Ta bëjmë një thirrje atëherë zotri. Lom ti si pe festoni vitin e ri o Krishtlindjet, po na po i festojmë me shtëpia të bosh. Po ma beso, jemi të gjithë njësoj. Ma beso. Pjesa më e madhe e Shqipërisë është në të njëjtën situatë. Kam lezet aty ka bleni, kam lezet aty ka bleni ju, edhe ka diskutojnë aty në televizor. Na po diskutojmë vetëm se si të blejmë i fesmijë, dhe ne kanë rritëllë atë në faktikisht, ne kanë rritëllë asistencën, se nga 5 mëjët e kanë ullën 2 mëjët. Të përshëndes, faleminderit, zotri, mos harona ndish ditën në vazhdim, do të doja të kishim në kontakt brenda mundësive ekonomike edhe për telefonatat, pa tjetër. Të përshëndes dhe një përqafim për gjithë Malfinë Madhe. Faleminderit edhe kalofshi sa më mirë. Faleminderit për telefonatën, si më knajtë. Faleminderit dhe juve. Shumë të këndshëm. Më vjen keq në fakt do doja sinqerisht shumë ashtu sikur zotria tha të përmendet dhe të flitet pak për bujqësinë për fshatin. Është shumë e rëndësishme. Ju lutem zoti ministër, brenda mundësive, jepni sqarime për gjithë qytetarët që jetojnë në përfshatra, sepse sinqerisht është e dhimbshme që të flitet vetëm për ne dhe mos flitet për ata, të flitet për qytetet, sepse janë shumë larg, kanë më shumë probleme sesa ne. Çfarë është e vërteta? Nëse nuk besoj se në këto që po diskutojnë tani kanë të ndara që kjo do ndodhë në qytet dhe kjo do ndodhë në fshat. Jo, po ka, reforma është, jo s'kemi e në më ko, faktikisht, të përshëndesim pak edhe Gencin. Gencin përshëndetje edhe një herë. Ne të falenderojmë, nuk të ke audio, okej, në këto moment e kemi. Po, falenderit. Ditën mbar, falenderit, Gencin. Në tërko, do të shkojmë tek publiciteti, si thua. Po, shkojmë në hapsirën publicitare dhe rikthehemi të ftuarin në studios, ku do të flasim më në fund për Krishtlindje. Si Kleopatra ke folur. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me. Bukur. Ja, shumë bukur. Më në fund, pak relax, pak atmosferë feste. Që e prishim për pak sekonda. Po, nuk dua ta prishim, nuk dua më parlamentu lodha me parlamentin. Jemi me një këngë shumë të bukur në sfond, me qënë se pastori nuk e t'i gjonë. Jemi me, unë e di latinisht, faktikisht, Anima Christi, Soul of Christ. Ndërkohë që po të gjojmë të nota, normalisht të vjen gjithë atmosfera në mëndje, të kalojnë shumë kujtimet bukra për gjithë besimtarët, si të mos, edhe s'il të mama të atmosferën e Krishtlindjeve, që jemi pikërisht në vigjilje të tyre, ku sot, në mbrëmje, një pjesë e madhe njerëzve, si pas besimeve për katë, do të shkojnë në kisha për të pritur gjalljen, në falë, lindjen e Krishtit. Po, në fakt gjithë nga të rojnë njerëz që nuk jam besimtarë. Një gabim, një gabim. Sot ne jemi këtu me pastorin Akil Pano, i cili do të na flasë më shumë për mesazhin që përçojnë Krishtlindjet edhe si festohen edhe nga njerëzit e tjerë që nuk besojnë por edhe nga ata që besojnë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Antela, mirëmëngjes besimtarë. Mirëmëngjes në mirë se erdhët. Këtë mëngjes herën fakt ora 8. Ëh. Të mund të jemi së bashku dhe ju falenderoj veçanërisht për krijimin e kësaj atmosfere shumë këndshme nëpërmjet tingujve të këngës. A ke parasysh besoj se? Unë doja versionin herët mendonë që vim që në orën 5 këtu në punë herë. Okej. Bukur, së pari për do ta prishim pak atmosferën që të kthehemi aty ku duhet. Do të shkojmë pak tek ngjarjet e ditës së kaluar, më rëndësishme është patjetër diskutimi i buxhetit, ashtu sikur prek njerëzit e thjesht, ashtu prek besoj edhe juve, jemi pjesë shoqërisë pa shkak se besojmë edhe kemi besime të ndryshme. Ndërkohë që nga regjia do na sjellin pak live dhe parlamentin për të parë ministren e arsimit e cila është duke folur në këto momente. Do doja patjetër një koment tuaj mbi këtë buxhet i cili është përfolur shumë dhe duket sikur do të rënojë shqiptarët.
Në fakt, është një maraton e gjatë parlamentare, sepse unë dëgjoj që dje paradite, parlamenti vazhdon punimet, ka mjaft debat, natyrisht që janë dy shkollat menduari, dy kulturat ndryshmet menduari, sidomos kur diskutojmë për çështjet e financave dhe miratimit të buxhetit, kemi krahun republikan dhe krahun demokrat, nëse e kështu njëhet në botën perëndimore, pra kemi Partinë Demokratike në Shqipëri dhe edhe të djathën, më thonë edhe të majtën. E gjithë çështja është, unë kam përshtypjen se të dyja krahët, për të mos qenë pragmatist sot mëngjes me ju, po të dyja krahët janë duke u përpjekur që të facilitojnë sa më tepër jetën e qytetarëve. Njëri krah, pra pozita, partia në pushtet, është duke deklaruar hapur që nuk po bën asnjë gjë tjetër përveç se është duke manifestuar programin e saj, edhe programin i cili i çoi ata në marrjen e votës edhe i vendosin qeverisje. Ndërkohë që e djathëm argumenta të tjera, është duke shpallur qartë që në fakt po bëhet e kundërta. Në vend që të ulen taksat po rriten, ideja e taksës karburantit etj. Personalisht mendimi im, nuk jam një personalitet në fushën e ekonomisë edhe në fushën e financave, por unë personalisht do doja që realisht jeta e familjeve shqiptare në bazë të mund të përmirësohen. Edhe ne mund të shikonim në të vërtetë nga një ran, pse jo, të kemi një shpëndarje më të mirë të ardhurave, por nga ana tjetër të jemi sa më real lidhur me konceptin e uljes edhe të rritjes së taksave. Si e shikoni në fakt që po bëhet të gjithë diskutimi në vigjilje Krishtlindjesh ose në prag festash, janë shumë pak ditë që na ndajnë edhe nga ndryrimi i viteve. Sindikome pak fjalë. Po shiko, bota jonë është e tillë. Edhe Zoti Jezu Krisht kur erdhi në botën tonë i u bëra pyetja famshme, çfarë do të bëjmë me taksën, a duhet paguar taksa qezare? Dhe në atë kohë Izraeli ishte nën perandorinë e Romës dhe i paguante tatimin romakëve, perandorisë madhe, ishte vetëm një provincë. Dhe Krishti jep atë përgjigjen e famshme që shumë politikanë sot e përdorin, që jepini Qezarit atë që është e Qezarit, jepini Zotit atë që është e Zotit. Tek ajo monedha që Krishti merr, ishte një shëmbullim, edhe ishte koka e Qezarit mbi monedhë. Mirë, po ne jemi krijuar në një shëmbullim tjetër. Jemi krijuar sipas shëmbullimit të Zotit, imazhit të Tij. Pra, nuk do të harrojmë që në këtë vigjilje Krishtlindje, atmosfera brenda parlamentit, sepse sytan, si qytetar, janë të vendosur tek televizori, tek ekrani, jemi duke parë jo vetëm disa burra dhe gra që flasin, disa krer, domethënë të politikës në Shqipëri, të cilët janë duke shpallur deklaratat e tyre. Por ne jemi duke parë dhe duke u ndikuar nga disa modele, të cilat për 23 vjet me radh janë ngritur në vendin tonë. Jo domosdoshmërisht modele të përsosura të politikbërjes, jo domosdoshmërisht modele të përsosura të moralit, të etikës, komunikimit. Pra, të paktën nga sa unë pash edhe dëgjova dje, ka pas goxhan dotje akustike nga komunikimet që janë zhvilluar në parlament, edhe nuk kanë qenë mesazhe, nuk kanë qenë mesazhe të lehta, kanë qenë mesazhe të ashpra. Domethënë ministria e mjedisit deri do të vendoste gjoba. Shpresojmë që gjithmonë kur ka një parlament të ri, shpresa e të gjithë ne është që me këtë grupim të ri njerëzor, të cilët ne e votojmë, edhe ata janë aty ta profesojnë neve, ne të gjithë presim një risi, e cila fillon që tek etika komunikimit, fillon që tek mënyra se si ne trajtojmë oponentin ton politik, për t'ju kthyer edhe një herë mësimin e madh Krishtit. Bëni për të tjerët ato që do të donit që të tjerët të bënin për juve. Ne shpesh këtë e dëgjojmë dhe të cituar nga persona të cilët vjen një moment i caktuar edhe rrezohen pikërisht këtu te ky ligj i art. Në fakt, besi edhe një pyetje tjetër kam unë, me qënë se di është prekur edhe një temë që është shumë ndjeshme për gjithë shqiptarët, është kompensimi i pronës. Jam bërë kompensime vetëm për 50 persona. Si me ndoni? Erdi momenti që më në fund kompensohen të gjithë, apo 50 këtë vit, 50 vitin tjetër, e kushe disa kuna bje lapsin e të tjerëve pastaj? Unë mendoj që problemi i madh, një nga problemet e mëdha që ne kemi në vendin tonë, është një problem i pasgjithur ndesh, çështja e pronës. Ka me mira ish pronar, të cilët po shpresojnë ende që mund të marrin tokat e të parëve tyre gjyshit, babait e tjerë e tjerë. Mendoj që është e vështirë që çështja e pronës të mund të zgjidhet një herë mirë. Edhe nëpërmjet kompensimit kam përshtypjen se do të jetë një kalvari gjatë. Një kalvari gjatë. Pritet shpresojmë që këtë vit edhe vitin tjetër
mund kemi akoma më shumë familje që mund kompensojnë. Të shpresojmë gjithsesi, unë do doja që dalim nga kjo atmosferë shumë e zymt në fakt dhe të shkojmë pak në ato çfarë pikërisht juve jo kemi ftuar sot. Këto ishin pyetjet që ne kishim dëshirë të shkëpustim nga ngjarjet e ditës së djeshme për të ftuarin ton. Zoti Pa, unë do doja në fakt të pyes pikërisht se çfarë i bashkon të gjitha fet së bashku, të cilat sot kremtojnë lindjen e Krishtit, sepse janë të ndryshme, ortodokse, katolike, protestante, çdo ditë më shumë doshta del nga një fe e re. Po çfarë i bashkon ato sot bashkë? Pyetje shumë interesante, nuk e prisja në fakt. Është pyetje shumë, në fakt një pyetje që diskutohet në nivele të akademisëve të teologjisë të religjionit. Nuk priftem. Po isha. Pyetje shumë interesante, falenderoj vërtet. Në fakt në botën tonë sot ka mbi 40,000 sekte ndryshme, grupime ndryshme fetare. Ajo çfarë të gjitha këto sekte dhe fe i bashkon në parim është nevoja që njeriu ka për një shpëtimtar, nevoja që njeriu qenit njerëzore, familja e madhe njerëzore ka është për një shpëtimtar. Çfarë ndodhi është që me krijimin, Adami dhe Eva, ata me zgjedhjen e tyre të lirë largohen nga Zoti dhe ne sot shikojmë një individ cili thon nuk do t'ja di për Zotin, jam në rregull, bëj mjaft para, jam mjaft i zgjuar që të dal vetë mban një jetë. Pra këto janë vetëm simptoma të mëkatit fillestar dhe të rënies universale të njeriu të mëkat, pra rebelimit par të njeriu. Mirë po që në atë moment, kur njeriu Eva dhe Adami largohen nga Zoti me vullnetin e tyre dhe ata marrin mëkatin dhe vdekjen si rezultat, Zoti premton Evës dhe Adamit që nga trashëgimia e tyre do të vijë një shpëtimtar i cili do të shkatërrojë përfundimisht të ligën. Atë të ligë që në shoqërinë tonë ne shpesh e njohim si korrupsion. Atë pjesë që ne shpesh në botën tonë përditshme njohim si dhe e lidhim me çfarë? Me moralitetin, me të keqen, me të errët, me atë pjesë të errët të natyrës tonë njerëzore. Dhe Eva u kap shumë fort pas këtij premtimi, ideja që pasardhja e saj do të dilte një shpëtimtar. Mirë, po çfarë ndodh? Me shumë mundësi Eva priste që një nga bitë e saj që do të lindte, në fakt ajo lindi dy bitë para Kainin dhe Abelin. Ajo priste që njëri nga ata do të ishte shpëtimtari, do të shpëtonte madje edhe babain dhe nënën dhe pjesën tjetër të racës njerëzore. Por çfarë ndodhi? Ndjes, të lutem, kemi telefonat në linjë. Ndjes. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Në kë po flasim? Në Marieli. Marieli, mirë se erdhët, Marieli, përshëndetje. Përshëndetje. Marieli, do të flasësh, do të ndërhysh në diskutimin që kisa po kemi nisur? Po. Po, të dëgjojmë. Ndoshta na dëgjon nga televizori dhe vetë zëri me shumë vonesë. Mariel, të lutem ulë. Ka rënë linja. Okej. Okay. Mirë, vazhdojmë diskutimin aty ku kemi lënë. Jemi te Eva, e cila pretendon se bie te saj po. Nëse doni që unë të jem pjesë e diskutimit, unë nuk i dëgjoj telefonat. Do të ofrojmë kufjen në momentin e parë që do të bëjmë pyetje. Pra, nuk do të zgjas historinë këtu. Historia është Eva priste një shpëtimtar sipas premtimit që Zoti bëri Evës. Mirë, po në fakt djali i saj i parë vënë që ishte shpëtimtar, ishte një djalë vrasës. Ai vrau vllajën e tij më të vogël, Abelin, dhe kemi vrasjen e parë në familjen njerëzore. Pra, rënja e njeriu të mëkat më njëherë prodhoi në mënyrë tejet organike, tejet natyrshme, rënjen në të gjitha nivelet, dekadencën morale, dekadencën e besimit, dhunën brenda familjes. Neve po kërkojmë ta luftojmë sot dhunën brenda familjes si një çështje sociale. Por në fakt përpara se të jetë çështje sociale, dhuna dhe krimi brenda familjes e errëta dhe korruptuara brenda qenies njerëzore gjendet brenda në thelb të shpirtit njerëzor. Por që prej gjithë historisë së krijimit njeriu, njeriu ka kërkuar të shqirohet dhe të shpëtojë prej këtyre simptomave të tmerrshme, të asaj që religjoni i njeh si mëkat, pra rënja fillestare e njeriu. Dhe të gjitha fet në tërësi, sepse kjo është e pyetja, janë duke kërkuar për një shpëtimtar, por në fakt shumica e feve botërore, religjionit organizuar kanë profet, por nuk kanë një shpëtimtar. Me Krishtlindjen, të gjithë krishterët, pra Kisha Katolike e Romës, Kisha Ortodokse dhe Kisha Protestante ose Ungjillore, shohin te Krishti jo vetëm një profet, shohin te Krishti jo vetëm një mësues, por shikojn te Krishti shpëtimtarin e premtuar që në familjen e parë njerëzore, që kur Zoti tha Evës, nga pasardha jote do të jeni një shpëtimtar. Më pas, ardhja e Krishtit në botën e njerëzve me një trup njerëzor nuk ishte produkt rastësor. Krishti ardhja e tij u parafol dhe u paratha nga profet 500 vjet, 700 vjet, 900 vjet para se Jezusi të vijë dhe ardhja e tij në botën e njerëzve
ishte një ardhje e cila jo vetëm u parashikua, por u fol qartë për vendin ku do të linte, kohën ku do të linte, personat që do ta cilin në jetë, familjen ku ai do të rritej. Pra, nuk kemi të bëjmë këtu me një mit nga mitologjia greke, sepse edhe nga mitologjia greke ne kemi mite dhe kemi histori, Zeusi, baba i gjithë zotave, i cili ka marrëdhënie intime me Dianën, një zot tjetër, dhe nëpërmjet tyre lind Perseu, një jashtë quajtur shpëtimtar i cili do të shpëtonte njerëzit etj. Mirë, po edhe Aleksandri i Madh ka një mit, mendohet, ka prralla të cilat thonë që Aleksandri i Madh nëna e tij ngeli shtatë zënë pasi ajo gëlltiti një kokorsheg. Po gjithë ne kemi të vështirë natyrisht që ta besojmë këtë. Tani ta gëlltas edhe unë. Jo vetëm për shkak të fabulës, por ideja, domethënë ka historian të cilët mendojnë që fabula e ardhjes së Zotit në botë me një trup njerëzor është disi e adoptuar nga mitologjia. Mhm. Edhe historianët e kanë një pikë të fortë këtë. Mirë po, në të vërtetë, nëse shikojmë jetën e Krishtit, jeta e Krishtit ndryshonte katërsiprisht nga të gjithë personazhet e tjerë të historisë me cilët njeriu është përballur. Për shembull, Napoleon Bonaparte ka një thënie të madhe. Ai thotë: Krishti ndryshon përjetësisht nga çdo person tjetër që ka lindur dhe ka ardhur ndonjëherë në jetën tonë, dhe ndryshimi qëndron i ngulitur fort tek kredencialet e tij, pra tek identiteti i Krishtit. Shumë fe e pranojnë Krishtin si profet, por në të vërtetë Krishti, lajmi që engjëjt i japin barinjve në kodrat përreth Betlehemit, ato thonë: ne kemi lajm të gëzueshëm për juve, sepse sot në qytetin e Davidit po lind për ju Krishti, një shpëtimtar që është Krishti Zoti. Për Krishti shpëtimtari. Djali i Zotit. Krishti është shpëtimtari dhe në trupin e tij njerëzor janë të shkruar ato dy natyrat, natyra hyjnore, po. Pra ai është një esencë me Atin, me Zotin, me Perëndin, dhe natyra njerëzore, pra por jo si natyra ime njerëzore, sepse unë trashëgoja të nën e Adamit pas rënjes së tij në mëkat, por ai në natyrën e tij dhe njerëzore është personi përsosur, sepse ngjizja e tij, mbarësia e tij ishte ndryshe nga mënyra se si ne të gjithë kemi ardhur në jetën tonë. Cili është mesazhi? Të ndalim pak tek mesazhi i Krishtlindjeve. Domethënë Krishtin neve rilindim çdo vit. Shiro, pra se edhe unë kur kam qenë, domethënë vite më parë, mendoja, qa bëjnë këta të fesë, këta të religionit? U lindë Krishti. Po mirë, gjdo vit lindë Krishti. Në fakt, 2013 vite më parë, Krishti erdi në botën tonë një herë. Edhe ai nuk vjen gjdo vit. Absolutisht. Ai ka ardhur një herë në botën tonë. Neve një herë në vit kujtojmë këtë ngjarje të madhe. Ngjarjen që, në fakt, kjo është ngjarja më e madhe. Më e madhe se Pashkët? Zoti vjen, kjo është ngjarja që paraprim Pashkën. Edhe Pashka me Krishtin janë të lidhura në mënyrë të pazgjeshme, sepse në qoftë se nuk do të kemi atë mbarësjen e Virgjër, domethënë me anë të frymës së shenjtë, dhe lindjen e shpëtimtarit në botën tonë, nuk do të kishim një shpëtimtar që do të paguante çmimin në kryq për të na shpëtuar gjithë ne, rasën njerëzore. Pra, dikush më bën një pyetje përpara disa viteve dhe më thot: pastor, po ç'ne? Thoni ju të krishterët që Zoti gjithësisë erdhi dhe u lind, po pse jo në palat mbretëror? Pse nuk ushtroi trapeti kuq? Po dritat e kamerave, ku ishin? Natyrisht që atëherë s'kishte kamera, po vëmendja klerit kohës etj. Sa fund e fundit është biri i hyjt, si mund të vi? Po, them në instant. Dhe lind në mënyrë kaq të thjeshtë. Domethënë, jo vëmendja e njerëzimit është mbi atë vend, mbi atë grasht. Një çift, krejt i thjesht. Një vajzë tepër e re, diku tek të 16-të. Religjoni nuk para flet shpesh, domethënë, për moshën e Marijës, por në fakt kjo është ideja. Një burr i cili kishte ato pikpyetjet e tij lidhur me idenë e gruas shtatzën, të cilën ai ende nuk i kishte njohur në mënyrë intime. Dhe sipas ligjit jude, ai meritonte që ta nxirrte përpara popullit dhe ajo të vrite me gur. Mirë, po një ëngjël i shfaqet Jozefit. Dhe i thot: gruan me cilën ti do të martohesh, mos e lër, sepse fëmia që e do të lind është shpëtimtari i botës. Dhe ardhja e Zotit të gjithësisë me një trup njerëzor në një grasht. Dikush më thot: pse në një grasht? Ndoshta sepse qingjat lindin pikërisht në një grasht. Dhe 30 vjet më vonë Gjon Pakzori, profeti tjetër, midis dy testamenteve, i Vjetrit dhe Triut, profeti më i madh, thot: ky është qengji që do të heqë tutje mëkatin e botës. Edhe ne kur shohim te Krishti, shohim, nuk shohim vetëm foshnjën e pafaji e cila erdhi në botën tonë, por ne shikojmë jetën e tij të pafaj, jetën e tij të përsosur. Nëse ti do më pyesësh mua sot, Besmir, a ke gënjur ndonjëherë pastor?
Unë do them absolutisht që po. Kur vim te Krishti, fjala e Zotit thotë që ai jetoi jetën e përsosur, pra jetën e përsosur në nivelin moral. Asnjë nga fetë e organizuara nuk mund të ketë një shpëtimtar për te Krishti, sepse të gjithë profetët ishin njerëz si unë. Njerëz si ty, Besmir. Po. Natyrisht patën një thirrje të veçantë, përmbushin një mision të veçantë, por në thelbin dhe natyrën e tyre ishin prej mishi dhe gjaku, ishin prej një nëne dhe një babaje. Krishti erdhi ndryshe dhe fillimet e tij nuk kanë të sosur, thot profeti Mikea i Biblës. Ai fillima e gjeneza e Krishtit nuk është grashti. Ai vjen për të manifestuar në të vërtetë atë natyrë të hyjës, siç ju e thatë, në një trup njerëzor. Në mënyrë që pyetjet e gjithë skeptikëve, gjithë dyshuesve, gjithë atyre njerëzve që kanë vështirësi me përqasjen e besimit, mund të marrin përgjigje. Pra shumë njerëz thonë thonë, kur Zoti, nëse ai është, pse nuk e prekim? Pse nuk e shohim? Pse nuk e përgjigjtai pyetjet? Pastaj një pyetje për jetën. Krishti erdhi në një moment kur Pilati bënte namin. Kam përshtypjen edhe e dim çfarë osi që bënte në popullat me fëmijë të vegjël etj. Herodi. Ishte Herodi? Është Herodi, më fal. Në fakt sot jemi po themi në të njëjtën situatë. Po të bëjmë një krahasim. Dhe ka shumë njerëz që lutjet e tyre thon në fund fare thon ne presim ardhjën e Zotit mbi tokë. Po. Në një mënyrë apo një tjetër me Krishtin apo me dikë tjetër nuk e dim. A është një situatë e tillë vërtet ku vret vllai vllain, babait birin? Do më dhe në sprova që ne vedim që Zoti ka vënë njerëzit, nuk ka pranuar kurse si që të bënte kurban fëmijën e ti. Besmir, realiteti i qenjeve njerëzore, ne jetojmë në atë luginën e bijve të Adamit, e cila është te ngopur, jemi në atë tretësirën e ngopur që nuk mban më. Shiko, është një moment pra për shfaqjen e Zotit, sepse është pretenduar që këto mund të jenë vitet ku Zoti do shfaqet. Unë do të vij aty më herë. Për te Herodit, aborti sot vret më shumë foshnje, më shumë njerëz, qenë njerëzore, po që nuk kanë një zë, nuk mbrojnë dot veten e tyre, më shumë se çdo Herod dhe çdo Pilat tjetër. Krimi brenda familjes, dhuna brenda familjes, pra varfëria, frikrat që neve kemi për jetën, epoka postmoderniste, e cila na prezanton dhe me një dukuri dhe një fenomen tjetër, i cili është relativizmi moral. Pra ajo çfarë është e drejtë dhe e mirë për ty, nuk është e drejtë dhe e mirë për shokun tënd, për mua apo për tjetrin. Pra më shumë sekonde herë më parë ne kemi nevojë të shohim ato piketa të palëvizshme të moralit, ato piketa të palëvizshme të vërtetave themelore mbi të cilat Zoti krijoi njeriu. Edhe 21 dhjetori 2000... Po, një vitin përpara. Një vitin përpara, 2012. Ishte, domethënë, ishte një çmenduri njerëzore që vinte si rezultat i asaj dhimbje të brendshme dhe asaj dhimbje që shoqërinë e mundon çdo ditë. Pritja e botës për të çliruar nga prangat e skllavërisë që ne themi mëkati, por mund të jetë kjo skllavëri e shfaqur në forma nga më të ndryshme. Mund të jenë vese, mund të jenë varësi, droga ndryshme, mund të jenë frikëra ndryshme, mund të jenë domethënë çështje nga më të ndryshme në botën tonë, por thelbi është po ai, po i njëjtë. Bota jon ka nevojë për një shpëtimtar dhe mesazhi im për sot është ky. Nuk kemi nevojë të presim për një shpëtimtar tjetër, sepse 2013 vjet më parë Zoti erdhi në botën tonë për ta shpëtuar atë dhe për të shpëtuar njeriu dhe të gjithë ata që i besojnë Krishtit. Ai ju jep atyre mundësinë e një të ardhmë ndryshe. Jo vetëm në planin linear kohor, horizontal në botën e njerëzve, pra në jetën tokësore, por jep atyre përjetësinë. Më shumë problem për shoqërinë tonë është, janë çik pyetje të vështira, kam përshtypjen për efekt se po kap disa situata që kam ndeshur. Më kujtohet para disa viteve ndeshëm në Egjipt me një musliman dhe më thotë, është mëkat që ti beson në një tjetër fe. Dhe i thash, është mëkat që ka njerëz që nuk besojnë fare. Po nga ana tjetër jam ndeshur edhe me njerëz që nuk besojnë fare që 10 urdhëresat e Zotit i kanë ligj natyror, ndoshta jo fetar, dhe kemi fetar të cilët këto 10 urdhëresa i shkelin çdo ditë me këmbë. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë, do të thonë jetojmë në një botë polemizuese, kontroverse, vetë brenda llojit ne jemi shumë kontroverse, edhe shpesh kundërshtojmë vetë shpalljet tona, thënjet tona, edhe standardin ton me cilin ne shpresojmë jemi duke jetuar. Çështja këtu, domethënë është shumë interesante sepse çdo religjion pa dallim, thotë që ne kemi të vërtetën. Edhe religjoni prezanton individin me të vërteta absolute. Por unë jam duke thënë atë edhe një herë, atë që thash më parë. Shumica e feve të organizuara përveç tre komuniteteve të krishterë në botë, kisha katolike, kisha ortodokse dhe
kisha ungjillore ose protestante, që është trungu i krishterë në botë. Shumica të gjitha këto fe të tjera jashtë këtyre kanë profet. Kemi telefonat nga Italia, po ne do mbarojmë diskutimin, të lutem Meno, ndoshta mbas publicitetit, po. Pra, shumica e fe, shiko se çan thot. Buda, dhe budizmi vinë me atë filozofinë e iluminimit të brendshëm, Nirvana në niveli më i lartë i kësaj i këtij religjioni. Domethënë Buda kërkonte dritën dhe kërkonte së tepërmi, kërkonte shumë fort. Megjithëse ai kërkoi dritën dhe foli shumë për filozofinë e dritës dhe të iluminimit të brendshëm, ai kur mund të bënte atë shpallë që vetë Krishti bëri për veten e tij. Krishti tha, "Unë jam drita e botës." Nëse dikush do të vitë ku nuk do të jetë më në errësirë, por do të ketë dritën e jetës. Lenini në revolucionin e 1918-ës në Rusi vjen me një shpallje të ngjashme me atë që prindri dhe etri tan në Shqipëri pas luftës së botërore dëgjuan. Shpalljen do ketë bukë dhe ushqim për të gjitha familjet ruse. Ne këtu dëgjojmë prindrit tan që të gjithë do ushqehemi me lufër floriri. Pra këto që ëndrat që ne pallëm. Me gjithë dëshirën e mirë të Leninit edhe reformave që ai bëri në atë kohë, Lenini kurrë mund vinte në vendin që mund thoshte atë çfarë Krishti shpalli për veten e tij. Krishti thotë, "Un jam buka e jetës." Po. Nëse dikush do të vitë ku un, ai nuk do të vdes, por do të ketë jetën. Dhe jetën e amshuar, pra jetën e përjetshme. Pra tek Krishti, jo vetëm tek shpalljet e tij, por edhe tek vepra e tij. Jeta e tij ishte ndryshe. Përveç lindjes, lindja ndryshe, jeta e tij ishte ndryshe, veprat e tij ishin ndryshe. Kryqi ai pagoi jo sepse ishte aksidentale vdekja e tij, kryqit, por ai kishte të gdhendur në emrin e tij kredencialet e një shpëtimtari. Ai vdiq në kryq, u varros të tretën ditë dhe u ringjall. Dhe shpresa që ne kemi, besmir, sepse pyetja ishte kjo, do të vi Zoti një ditë. Në mënyrë më absolute që po, Zoti do të vijë nga lart të gjithë ata individ të cilët e hapën portën e zemrës dhe ftuan ato një ditë vinë në jetën e tyre. A ka një parashikim se ç'kishte për lindjen e Krishtit? Ja. Pse na lër të japin një urim se një urim do ta japin se do ta ham pak minuta. E donim Krishtin lindjes ose mi kthehemi me gjithë favoritë që kishim. Ja. Besoj se kjo është, besoj se janë gjithë pyetjet që sot nga njerëzit. Ka një parashikim jo date. Jo date ore, jo date ore, por është një parashikim. Është një parashikim i detajuar i eventeve dhe ngjarjeve të epokës së fundit, të kohës së fundit, domethënë e cila na përball neve me çështjet me të cilat familja përballet. Dhe në folën pak prekëm çështjet e familjes, shoqëria dhe politika, kombet rreth Izraelit, zia bukës, pra domethënë në disa nivele, nivelin social, nivelin shoqëror, nivelin e pushtetit dhe të forcës armës, janë shumë profecit që bëhen në testamentin e rita tani më, nga Krishti edhe nga dishepujt e ti, që flasin për fundin e kohrave. Pra, jemi shumë pranë fundit kohrave, dhe gjithë çështja është që që nga fillimi Zoti krijoi njeriu për përjetësinë. Përjetësia është atributi vet Zotit. Vetëm Zoti mund të shpëtojë. Nëse ne do kishim kohë, natyrisht do të flisim shumë më tepër. Shumë më tepër, absolutisht. Shumë më tepër sepse është një temë goxha e gjatë. I çojmë një urim. Po, një urim për gjithë besimtarët, por edhe për ata që nuk janë besimtar, por i festojnë Krishtlindjet, sepse këtu nuk u ndalën pak që thoshim si festojnë ata që besojnë dhe ata që. Me alkool s'është festë. Gjithsesi. Urimi im është i thjeshtë. Lidhet me ngjarjen, me fabulën. Jozefi dhe Maria po kërkonin një han apo një fjetin apo një hotel ku sillnin shpëtimtar. Të gjitha dyert e asaj kohë ishin të mbyllura. Askush nuk hapi portën, ndoshta për shkak të fluksit njerëzve në ato momente në Betlehem. Nëse dëgjoni këtë trokitje në zemrën tuaj, trokitjen e shpëtimtarit, ndoshta edhe nëpërmjet këtij mesazhi që ne së bashku do të trendam sot, unë i ftoj teleshikuesit që të mund të hapin zemrën e tyre, që të përjetojnë jo vetëm atë gëzimin dhe shijen e një dhurate që mund të marrin nga familjarët, por shijen dhe gëzimin e një dhurate shumë të madhe. Dhuratën që vetë Zoti dëshiron të bëjë mbi vetë njerëzve. Pra, i falenderoj një herë dhe dëshiroj të uroj Krishtlindjen, gëzuar Krishtlindjen, gjithë familjeve shqiptarëve, të gjithë bijve dhe bijave të këtij populli, kudo që janë, në Shqipëri dhe jashtë vendit, edhe urimi im bashkëlidhet dhe me bekimet e kësaj dite. Pastor, shumë faleminderit, edhe ne urojmë gëzuar të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Për shkak të minutazhit do të shkojmë në hapësirën publicitare dhe të takohemi pas pak me kolegen ton Manjola Hasa. Që mua të më thuash, të duash.
të duhe. Mos folën ujra të pranderës, mos folën u dhe plot, mos folën u dhe plot njerës. Pra pun ti të luta që mua të më thuash, të dua pra unë ti të dua. Pra pun ti të luta që mua të më thuash, të dua pra unë ti të dua. Jemi sërish trasmetimin e drejtë për drejtë, në fakt kemi mbërritur pak nga pak në pjesën e fundit. Janë 3 orë të cilat neve i kryejmë çdo ditë në Mëngjes Express, por jo faktikisht ikim shumë e ekspresta edhe vetë mëngjesi këtu në Ora News. E bëra emrin e emisionit një çelim vete. Po. S'është mirë. Ishte jo, ishte okay. Ndërkohë që regjia neve na gjithkohës se ndela na mundson live nga parlamenti, ja kam kërkuar që në fillim sepse e di që ka shumë njerëz interesuar, por meqense gjatë orëve të para të mëngjesit kur filluan programin edhe figurat, jo vetëm figura politike, po dhe parlamentare nuk ndodheshin në parlament, ishte shumë pak. Besoj se me zbardhjen e mëngjesit e ditës do të shtohen edhe do të nisin sërish të diskutimet, pasi do të jenë ditët nga më të nxehta. Po un sinqerisht dua t'i rikujtoj sepse fundi e fundit ne kemi një mision shumë të madh për te edhe parlamentarizmave, që besoj është ajo më e mira që mund përfitoj komi shqiptar. Sot do ishte mirë që t'i lejonin në paqen e një feste të madhe siç janë Krishtlindjet. Çfarë është e vërteta? Gjithsesi ne jemi në vigjilje dhe përfitojmë nga rasti të urojmë edhe një herë të gjithë besimtarët që gëzuar Krishtlindjet, të jetë një Krishtlindje sa më e mbartë, këtë sa më shumë begati, edhe pse jo të bëjë edhe zbutje të toneve, të kemi një buxhet sa më interesant, sa më të mirë për gjithë shqiptarët, edhe kështu qet më mirë me ato batuta të efendis Ali. Mbas atyre batutave me efendis Ali edhe me ato pastaj më të rënda, do të ishte mirë që të zbusnim. Nuk i shkon politikës në 2014 tashmë se jemi në fund. Gjithsesi, nëse krahasojmë tonet më të ashpra që kanë padur vite më parë, jemi gjithçka mirë, jemi urt, më pëlqen kështu. Gjithsesi, nuk më pëlqen absolutisht sepse ne jemi, nuk kemi ata që meritojmë politikanët që kemi, ç'është e vërtetë. Çdo popull meriton. Jo, meriton politikanët që voton, që kështu. Okej, okay, mirë, gjithsesi, do të shkojmë tek transmetimi i fundit nga terreni që do të kemi me gazetaren tonë dhe me kolegen tonë Manuela Hasa, e cila ndodhet në terren për të përcjellë tek ju dhe këtë mëngjes të sotëm një lidhje direkte. Në fakt, ajo ka menduar që t'ju sjell sot, meqenëse është festë dhe meqenëse hym tek pushimet, një prezantim të librave të cilët ndoshta keni dëshirë t'i lexoni gjatë këtyre ditëve pushimit. Më fal me kolegen Manuela Hasa? Po. Jo, me kolegen Merlin Moro. Po, po, së fundmi, më fal, më ekskuze mua. Je ne parle pas très bien le français, mais je te comprends. Wow. Tani mbeta. Po merr kurse frëngjisht. Po, e kam marrë. Do filloj të improvisoj ndonjë. Tash e kam filluar arabisht. Kinezisht do ta kthej unë këtej. Ciu ciu ca. Okej. Miqo, ne jemi në Virgjilit të Krishtlindjeve, ju e thatë, dhe bët shumë mirë që thyhet pak edhe rutinat, pavarësisht se ka një vëmendje shumë të madhe, por që kur parlamenti zgjat me orë të tëra, dashje pa dashje, gjithë vëmendja fokusohet vetëm në debatet politike apo ekonomike, duke qenë se diskutohet projekt buxheti i 2014-s. Por pisi e bëri një prezantim, unë do doja në pak që në këtë minuta është bashku, të ndanim disa nga botimet e reja, që vinë si një rekomandim për të gjithë lexuesit, duke qenë se jemi në kohën kur shkollat, administrata marrin pushimet, kemi mundësi që të shijojmë këto ditë, edhe pse në festa, edhe pse të ngarkuar ndoshta në përgatitjet e tyre, por që gjithë ata që duan, besoj se gjejnë kohën e nevojshme për të lexuar. Manuela Gjuna, ju përshëndetim, mirë se vini botuese. Përshëndetje. Domethënë jemi dy Manuela. Si fillim. Botimi i parë që unë do doja ta ndaja me ju është nga Elif Shafak Nderi. Po, patjetër që do ta kthejmë edhe nga kamerat për të pasur edhe një ide mbi kopertinën e këtij botimi për ta gjetur më thjesht atë në libraritë e kryeqytetit dhe më gjerë se kaq. Manuela, ne në fakt nga Elif Shafak kemi parë edhe botimet më parshme. Nderi, për çfarë bëhet fjalë, pra, diçka mbi subjektin e këtij botimi? Shafak është një romancire ambicioze, e cila mbas suksesit 40 rregullave të dashurisë dhe Bastardës së Stambollit, vjen mjaft suksesshëm me romanin Deri. Jemi bota shqiptare është munduar gjithmonë që të sjell romane apo vepra të cilat e gjejnë veten edhe në ambientin apo në shoqërinë tonë. Tek Deri, autorja Elif Shafak trajton problemet e barazisë gjinore
punore, problemet e grave, lidhjet e mbushta familjare, sta ndikon tradita në jetën tonë sociale, në marrëdhënie brenda familjes. Personazhi kryesor i veprës është vajza e familjes Toprak, Esmaja, e cila tregon historinë e tre bezave të familjes së saj, duke filluar që nga gjyshja e saj, historinë e nënës. Nëna ka një motor binjake. Thonë që është fat të kesh një motor binjake pasi me ikjen e prindërve, ajo është një mbështetje e fuqishme, është një marrëdhënie e cila zgjat. Një dashuri e ndaluar do të shfaqë edhe ambicien te këto dy motra dhe do të sjell pas më pas dhe fatkesinë që do të përshkruhet deri në fund të romanit. Pasi ajo do dashurohet me një burr, do të lidhet me një burr që nuk e dashuron, vetëm për arsyen që të largohet nga fshati ku ajo jetonte për një jetë më të mirë, pasi ishte një vajzë me një botë të madhe dhe burri i saj do ta brak, një ditë do ta braktis, pasi kur dashuria nuk ekziston në një marrëdhënie, ajo nuk do të zgjas dhe do të vendos të krijojë një lidhje me një burr tjetër, gjë që i biri nuk mund ta pranojë dhe do të vendos që të hakmeret ndaj nënës së tij për hir të traditës. Duke menduar që ka vrar nënën e ti, a i në fakt ka vrar motrën, tezën, motrën binjake të nënës së ti, për shkak të ati, atë asaj tradite që të detyron, që në moshë të adoleshensës, si që ishte Iskanderi, nga i cili dhe autoria është frymzuar për të vendosur edhe titullin, në një moshë fare të re, ai do të përfundoj në burg, do të dënohet për një krim që mendohet se e ka kryer, por në fakt jo, dhe motra do të jetë midis e sa ndjenjës të urej, apo të dënoj. Shpeshherë ishtë munduar që të vrasë edhe me mendje vllain e saj për t'u hakmar ndaj nënës. Fatkesisht edhe në këto vitet e fundit nuk është pak krimi që ka ndodhur brenda familjes edhe në vendin tonë. Dhe nëpërmjet atë që nuk e bën media, thjesht domethënë e përdor si tituj për të shitur gazeta apo për të shitur lajmin, autorët, shkrimtarët e ndryshme duan që ta shërojnë këtë plak sado pak me veprat e tyre. Domos kur është e treguar në mënyrë të tillë që pavarësisht elementëve artistik, letrar, tregohet nga plagët më të rënda të shoqërisë. Çfarë e lidh nderin me Bastardin e Istanbulit dhe 40 rregullat e dashurisë? Ka diçka të përbashkët? Përbashkët është autoria, Elif Shafak. Është munduar që dhe gjithmonë nuk mundet pa futur elemente nga jeta e saj personale. Tregon gjithmonë lidhjen e fëmijës me prindin, sidomos me figurën e babait. Edhe tek Bastardia e Istanbulit, është personazhet e fuqishme janë femra. Ajo është rritur mes femrave, është rritur nga nëna e saj, nga gjyshja e saj, ka munguar gjithmonë figura atërore, dhe ajo shpesh thotë që babai për mua është një figurë e njëjtë për të gjithë, unë nuk mund të ta diferencoj sepse prindrit e saj janë ndarë në moshë fare të vogël. Dhe ajo i mshon fuqishëm kësaj marrëdhënie, se është një marrëdhënie e cila sjell pasoja, e cila ndikon në zgjedhjet që do të bëjmë fëmijët më vonë. Deri tani ka pasur interes për botimin deri me kontaktet e para, me lexuesit e parë? Do të thoja që ka pasur shumë interes, është një roman i cili është kërkuar, pasi nuk është një autore e panjohur, ajo ka ardhur me 40 rregullat e dashurisë dhe Bastardin e Istanbulit, kështu që fansa dhe lexuesit e kanë pritur, pasi ne kemi anoncuar edhe botimin nderi, si botim i ri që do të pa dalë akoma në treg. Do doja që të ndani së bashku edhe një bisedë, po për zogj që vdesin duke kënduar. Është, janë dy botime në fakt. Zogj që vdesin duke kënduar, nuk e di se si ta zbërthej që në titull, them të drejtën. Letërsia botërore gjithmonë ka befasuar me
autorët dhe me vepra që ka sjell. Colleen McCallow është një shkrimtare australiane. Ajo në fakt si profesion është neurologe dhe ajo e konsideron Zogj Disney duke kënduar si një roman të jetës së saj. Pasi shkrimtarët nuk munden që të mos frymëzohen apo të përshkruajnë edhe një pjesë të jetës së tyre aq më tepër kur ajo ka lënë gjurmë dhe është e dhimbshme. Romani fillon me legjendën e një zogu mitik, prandaj quhet edhe titullohet dhe Zogj Disney duke kënduar. Ai është në kërkim të gjëmbit më të mirë dhe në momentin që e gjen një forcë, forca e natyrës apo instinkti e bën që ai të hidhet mbi të. Dhe duke derisa vdes ai do të këndojë këngën më të bukur të jetës së tij, saqë e gjithë bota thotë autorja do të ndalë për ta dëgjuar këtë këngë dhe vetë Zoti që është larë do të qesh dhe do të thotë sa shtrenjtë pagoi ai gjëmbin më të mirë. Me anë të kësaj legjende, autorja dhe me anë të fatit të dy personazheve, Megit dhe Ralphit, ajo do të tregoj që sa shtrenjtë e paguajmë ne kur kërkojmë një gjë të pamundur, apo gjëra për të cilat ne përfshihemi dhe dim që do të vuajmë shumë. Në qoftë se zogu në rastin ton u shty nga instikti, po njerëzit që janë të ndërgjeshëm, pse duhet të përfshihen në dashuri të pamundura, apo në situata ku e din që ajo do t'ju sjellë një vuajtje kaq të madhe. Fati i personazhit, njerëzit duhet të kenë gjithmonë guxim dhe kurajo për të përfshirë tek ato situata apo tek ato marrëdhënie që ata e mendojnë apo që i dëshirojnë. Por ajo thotë kur shikoi vajzat që marrin pyetjet e librave për të sidomos për të bërë dhuratë, ajo qesh me ironi dhe thotë që unë e kuptoj sepse femrat në të gjitha kulturat kërkojnë gjithmonë dashuri të pamundur. Fati i dy personazheve, i Merit dhe i Ralphit, është lajtmotivi i kësaj vepre. Me anë të këtyre dy personazheve, autori ajo vetëm tregon një dashuri të madhe, një dashuri të ndaluar, të pamundur, pasi Megi është një vajzë e zakonshme, por një njeri e zakonshëm, ndërsa Ralphi është një djalë i pashëm, zemër mirë, por është një djalë ambicioz. Ai ja ka përkushtuar dashurinë kishës, dhe këtu autori ngrihet fuqishëm ndërmjet kontradiktave që ka sjell gjithmonë dashuria e njerëzore përballë moralit të normave fetare, të cilat gjithmonë kanë qenë të gurta dhe hermetike dhe nuk kanë lejuar që shërbësit e tyre fetar të martohen. Dhe kjo marrëdhënie pastaj do të sjellë një djalë jashtë martese, do të sjellë një marrëdhënie të fshehtë, do të sjellë një tragjedi, do të sjellë një fatkeqësi që autorja e përshkruan deri në fund të librit. Kam përshtypjen se janë botime, sigurisht me interesin më të madh për t'i lexuar, kam përshtypjen se janë botime që do të mbajnë të lidhur ose në momente të gëzueshme, as edhe në momente ankthi, edhe pse kam brenda edhe tragjedinë, pra fatkeqësinë e tyre. Arsyet ishin vetëm këto që duhet t'i mbërthej lexuesit apo ka edhe të tjera? Jemi munduar që sillim gjithmonë romane që jo vetëm targetojnë, por edhe të mençurojnë autor që sillin mesazhe të mëdha. Edhe në rastin e Colleen McCallow, jo vetëm ajo tregon është një romancë dramatike mbi një dashuri të madhe, por ajo prek edhe tema sociale. Në periudhën që shkruar libri, do më thëmë, përshkruar një histori prej çerek shekulli, nga vite 20 deri në vite 70, romani është i ndarë në 7 kapitull, ku se cili kapitull i kushtohet një personajji, njohjen dhe zhvillimin e personajjit bashkë me komplotin që shoqëron gjithë veprën. Ajo trajton dhe probleme sociale, si trajtoheshin fëmijët në ato periudhë. Megi nuk e ka pasur asnjëherë dashurin e nënës. Nëna, si thua që e glabron të kohën fakti që duhet të kujdesej për shtëpin, të kujdesej për fermën, dhe asnjëherë nuk kujdesej për anën shpirtërore të Megit. Gjë që e bëri prifti Ralph, do të thotë Ralphi u bë qendra e botës për Megin, ndërkohë dhe fatkeqësia e saj pasi ajo dashurua kaq shumë pas tij, gjë që ai nuk mund t'ia kthente në të njëjtën mënyrë. Do të tregoj sa e rëndësishme është figura e nënës, jo se babait nuk është e rëndësishme, por atë gabim që do të bëj nëna e Megit me Megin, do të bëj dhe Megi me fëmijët e saj duke i
diferencuar ata. Ma jena edhe një minutë, lutem. Djalin nga vajza. Do të thonë autorët nëpërmjet jo vetëm të japin një eksperiencë të jashtëzakonshme të të lexuarit, por vetëm mësojnë disa gjëra dhe të japin këshilla indirekte, mbase jo direkte. Atëherë edhe njëri rekomandojnë zogjt nuk vdesin, zogjt vdesin duke kënduar dhe në anën tjetër botimi nga Elif Shafak Nderi, si dy nga botimet romanet, pra tek zogjt vdesin duke kënduar kemi dy botime njerazi, si një nga alternativat më të mira për të kaluar festat e fundvitit, pse jo edhe në 2014. Faleminderit. Faleminderit ju pa. Manjola, faleminderit. Urojmë një ditë mbar edhe sa më me pak lodhje, se besoj me siguri sot do të lodhesh shumë. Ne po shijojmë kafe ndërkohë dhe ju përshëndurimet urimet më të mira për një ditë sa më të bukur. Faleminderit. Mirë, neve do të shkojmë drejt mbylljes së programit për ditën e sotme. Kemi qenë që në fillim të mëngjesit që në orën 6 me ju duke përcjell shumë telefonata të cilat sot kanë folur për sa i përket buxhetit i cili diskutohet në parlament, ka patur një interesim shumë të madh publik. Jo, vetëm kanë folur, po kanë patur tone të goxhata ashpra. Tone të ashpra. Nëse gjithë ditën dikush pro, dikush kundër. Nëse ditë të tjera kemi pat telefonata kështu të lezetshme, të këndshme, sot vetëm hallë të zymta, unë vëzhgoj mërzita për vetë. Ja, gjithsesi, besoj se është një rëndësi e lartë dhe ndonjëherë shumë mirë kur njerëzit janë të interesuar, por ka vende europiane që njerëzit nuk interesohen fare për politikën, çfarë është vërteta. Jemi dy aspekte të kundërta, gjithsesi. Nuk janë interesuar për politikën sepse u kanë plotësuar ato. Po, i kanë plotësuar gjithçka. Shumë e vërtetë. Ndërkohë që më pas kemi qenë me lidhje direkte me Vox Pop, po ashtu, duke marrë mendime nga qytetarët në terren për sa i përket të gjithë këtyre ndodhive të orëve të fundit dhe më pas me pastorin tonë në studio kemi folur për Krishtlindjet. Po, këtu duhet ndalemi më shumë në fakt se sa më shumë festa aq më të gëzueshëm jemi edhe aq më mirë kalon edhe koha sesa tek tose. Unë për sa i përket politikës e kështu them, sado që të ngrihem mund të hidhem në shjell, të bie në tokë, nëse votova vitin e parë për 4 vjet sa është mandati, i bie që duhet çdo gjë që thon do ta pranoj se s'kam çfarë të bëj, se ndryshoj dot. Nëse s'pëlqen pastaj ndryshoj votën vitin tjetër, kjo është. Mirë, neve këtu po ju përshëndesim duke uruar që të bëheni gati gjithë ata që festojnë Krishtlindjen, patjetër që janë duke bërë gati për Virgjiliet sot, për mbrëmjen e Krishtlindjeve, natën e Krishtlindjeve, duke ju falenderuar të gjithëve që si gjithmonë zgjoheni me programin ton, shpresoj që të keni një ditë shumë të mbarë këtë të martë të sotme. Ju lëm takim përsëri nesër në orën 6. Mirupafshim.